Mirë për më gjithëve të nderuar të rishikues, mirë se erdhët në Repolitix në këtë të martë në mbrëmje, ku do të mbetemi në fakt tek zhvillimet që lidhen tashmë me 6 marsin. E, në fakt, si pas udhëzimit që ka nxjerrë kryekomisioneri Celibashi, sot është afati i fundit për të regjistruar partitë politike të cilat kanë antar apo komisioner në KZZ. KZZ dihet që është komisioni që menaxhon procesin zgjedhor në këto 6 bashki, çdo bashki ka disa 2 apo më pak KZZ në varësi të bashkive, por partitë të cilat kanë antar dhe komisioner në këto KZZ duhet që të dorëzojnë sot pikërisht komisionerët e tyre, emrat e tyre. Këtë gjë e kanë bërë Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrimin, e cila ka komisioner si përfaqësuese e partive të opozitës para se të ndodhte dhe prishja me Partinë Demokratike. E vetëm e parti që nuk po çon pikërisht antarët e KZZ-ve në KQZ, le të themi, është Partia Demokratike. Ka mbetur në fakt më pak se 3 orë ose fiks 3 orë nga afati zyrtar, por deri tani nuk ka gjasa pikërisht që Partia Demokratike të çoj emrat. Në kontakte që unë kam patur me përfaqësues ligjor të kësaj partie, ata pretendojnë se regjistrimi është në datën 28 janar. Por në fakt 28 janar është regjistrimi dhe këtu do të kemi mundësi të shohim të gjitha faktet, është regjistrimi i subjekteve dhe jo i antarëve të KZZ-ve. Antarët e KZZ-ve sipas udhëzimit të KQZ-s duhet të shkojnë emrat sot, të dorëzohen sot deri në orën 12 të darkës. Pse Partia Demokratike nuk po regjistrohet, është thjesht një vonesë apo një zakon i Luzimbashës për t'i çuar ditë e fundit edhe për te afatit ligjor, apo ka diçka që mund të lidhet me ndonjë, le të themi, marrëveshje mes palëvesh. Për folur gjithnjë e më tepër, pikërisht mundësia që të ketë kandidat të përbashkët në disa nga bashkitë e vendit, kështu është për folur mundësia për bashkëpunim mes dy grupeve të PD-s, si në Lushnjë ashtu dhe në Durrës, do të kemi mundësi që ti analizojmë të gjitha këto aspekte. Por pjesën e parë ne do të merremi me atë çfarë është ligji dhe çfarë ligji detyron partitë politike për të regjistruar. Pa u mërkohë nisme prezantimin e tyre përpara se të kalojmë tek ajo që është pikërisht hapësira ligjore për partitë politike dhe për t'i dhënë pyetje pse Partia Demokratike ende nuk po regjistron ose nuk po çon emrat e komisionerëve për KZZ-t në 6 bashkitë. Me ne në studio sot është Gent Malko, mirëmbrëma, mirëseri zoti Malko. Mirëmbrëma Denis. Gjithashtu kam të ftuar zoti Përparim Çaça, mirëmbrëma, mirëseri zoti. Çaça, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Me ne në studio është zoti Fabian Topullaj nga Bindja Demokratike, bindja e cila ka vendosur të mos garoj apo mund ta themi më njëherë si lajm të parë, Fabian? Po Bindja Demokratike edhe kur hyri e vetme si parti opozitare në zgjedhjet e 2019-s, vendimin e saj të parë që mori ishte që nuk do të garonte në ato zona ku do të kishte qoftë edhe si të pavarur një kandidat të opozitës. Kësaj radhe nuk jemi në këto kushte, se opozita është ndarë ka më shumë se një kandidat, kështu që ne jemi përpjekur të jemi një forcë racionale në kuptimin që të bëjmë gjëra të mirë menduara dhe në fakt nëse ka një gjë racionale në këto zgjedhje është pikërisht mos garosh aq më tepër në situatën që ndodhet opozita e vendit, që me sa duket shumë qartazi do të kandidojnë në zgjedhje e ndar. Okay. Midis dy grupeve. Okay, me qëse prezantoj dhe zoti Platon Nesturi, mi mbrëmë mirëserë dhe zoti Nesturi. Mirëmëngjes gjithë. Në fakt është një lajm, besoj mund të ketë koinciduar dhe me pikërisht me emisionin ton, është pikërisht Partia Demokratike në këtë çaste është regjistruar, do doja nga regjia ta ndryshonim dhe titullin në këto çaste, pra Lëvizje Basha ka dërguar edhe aktin e regjistrimit si parti, por edhe aktin është pak e turbë, lutem do doja ta kishim më sakt, edhe aktin e regjistrimit si KZZ. Pra edhe njëherë do doja ta theksonin, sepse edhe është një lajm i minutës fundit, sa po ka ardhë njoftimi se Partia Demokratike është regjistruar për zgjedhjet e 6 marsit. Kjo është deklarata e Lëvizje Bashës në KQZ u protokollua. Pra është protokolluar sot regjistrimi i Partisë Demokratike në zgjedhje. Në mbështetje të nenit 64 të ligjit të 10.019, datë 29.12, më duhet ta lexoj nga celulari se nuk duket mirë, kodi zgjedhor i
Republikës së Shqipërisë, i ndryshuar Partia Demokratike i kërkon Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve regjistrimin e saj si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e pjeshme të datës 6 mars 2022 të shpallura me anë të dekretit numër 13438 datë 20 i pari 2022 të presidentit të Republikës. Edhe njerë pra, ky është lajmi që vjen në këtë qasë në përputhje me kërkesat e dispozitës së si përpërmendur të kodit zgjedhor, së bashku me kërkesën ton për regjistrim, po ju paraqesim bashkëlidhur vërtetimin e gjykatës rrethit Tiranë datë 24 i pari 2022, i cili konfirmon se me urdhën e ministrit të drejtësisë numër 12 datë 19 i 12 1990 është miratuar krijimi i Partisë Demokratike dhe ky dokumentacion është i depozituar në zyrën e regjistrimit të partive politike. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me adresë Bulevardi Jean d'Arc numër 11 Tiranë, që është personi i vetëm i autorizuar që të paraqes në emër të Partisë Demokratike kandidatë për kryetar bashkie në zgjedhje pjeshme vendore të datës 6 mars 2022. I lutem të doja ta kishit më të saktë në ekran këtë, më pas do të kemi mundësi, sikurse u paraqit, po jo vetëm një sekondë zoti Topollaj, sikurse paraqitet edhe në vërtimin e gjykatës rrethit Tiranë datë 24 i pare 2022. Pra, edhe njëherë, Partia Demokratike çfarë ka bërë? Ka marrë një vërtetim nga gjykata e Tiranës dje, po edhe për KZZ, po kjo po. Edhe për KZZ, pra ka është regjistruar edhe për KZZ, kështu që besoj i ka bërë mirë emisioni edhe zotit Basha, gjithsesi se deri tani ka mbetur në heshtje. Në përgjigje të shkresës suaj numër 159 të datës 24 i pari 2022, bazuar në nenin 29 të kodit zgjedhor, nenin 16 i vendimit të datës 20/11/2020 të Komisionit Regulator, vendimi numër 5, bashkagjitur gjeni propozimet e Partisë Demokratike të Shqipërisë për antar dhe sekretar të KZZ-ve dhe dokumentacionin për katës. Kjo është, po do doja nga regjia në ekran edhe atë që është kryesori, në fakt, që më në fund pra Partia Demokratike regjistrohet. Kjo është, zoti Malko, në një farë mënyrë e ka shkruar me shkruaja kapitale zoti Basha, është miratuar krijimi Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike. Kjo në një farë mënyrë e ezauron çështjen se cilët kandidat do të kemi në me siglën e Partisë Demokratike? Po. Do në qëse do thonë, do në kërë njësët emisionin, po? Ishe pa qartë, sepse se kishim lajmin, dhe ishte në pyetje çështja... Po, vetëm në një sekundë, të ndryshojmë dhe titullin e emisionin, sepse ne nuk, deri tani nuk ka pasur asnjë lajm, kështu që më në fund edhe zoti Basha vendosi 3 orë para, se mund t'jetë dhe ky një lloj risia, se deri tani zakonisht në orë... Po prap vonë i fundit... Prap vonë, prap i fundit, ishte 6 mars, pra pas PS-s dhe Basha regjistron PD në zgjedhje, kështu do doja ta kishim titullin, lutem regjis, po. Pra çështja kur e nisëm pa informacion në emisionin, ishte a do regjistrohet PD-ja. Pra dilemat ishin do regjistrohet se po vënohet. Tash kjo s'është më dilemë. Po të ishim se do të isha përgjigjur për atë pyetje, do të kisha thënë që mbindjen time do regjistrohet. Nuk bënte sens si të mos regjistrohet dhe mos regjistrimi apo mos pjesëmarrja në zgjedhje ose ta ndaj mos regjistrimin nga mos pjesëmarrja në zgjedhje, se mund mos regjistrohej sot, po e çonte me vonesë se ka ndodhur në historinë e zgjedhjeve tona që partitë politike kanë bërë dhe teja fatet ligjore, ka bërë këtë që zëre në atë kota ka përcime, i ka pranuar regjistrime. Po, fare, që që prap do thoja që nuk përjashton faktin që do marri pjesë në zgjedhje, po që fëse do nuk do merte pjesë në zgjedhje, pra të ri qëndrimit ose arsvetimit me cilin e nisa, që është njën, kjo do kishte qënë pasaj, le themi, kapitullimi plot për para mbështetëve, elektoratit, le themi që i do kishte mbyllë ciklin e vetë politik atë ditë që do thoshte unë smarë më pjesë në zgjedhjet e pjesëshme lokale. Kjo që ne po shohim aktin formal, duket që po shkon e ndarë. Pra, siç e kemi thënë me kohë, siç duket, pavarësisht përpjekjeve të fundit, këto ditëve të fundit që diku për shembull në Lushnjë pati një tentativë për nxjerr kandidat për Bashkët, po këto më tepër duket që si iniciativa të bëra nga poshtë apo si teste, që nga njëherë edhe këta që drejtojnë dy grupet Basha Birsha kishin qef të linin për të trajtuar apo për të diskutuar, po në fakt ishte shumë e qartë që nuk do ndodhte, sepse janë qartësisht të ndarë, pra ata duan kokën e njëri tjetrit, kështu që në këtë pikpamje nëse do lindin me kandidat të Bashkët i binde që sigurt ta kishin amnistuar çik njëri tjetrin dhe kjo s'mund të ndodhte.
Po. Që fakti është Basha do marrë pjesë me siglën e PD-s, ai vërtetimi që ka marrë nga gjykata nuk ka si të mos jetë ashtu, sepse kuvendet si 18 ose si 11 dhjetorit nuk janë formalizuara, nuk janë regjistruar ende apo certifikuar, kështu që ai çdo vërtetim që do merret për PD-n nga gjykata do të dali faktikisht kështu, se kjo është fotografia e fundit, po themi, e dhëna e fundit që ka i regjistër. Kështu që s'ka asgjë të çuditshme në këtë. Do të marrim pjesë, do ketë siglën e PD-s Basha, të nxjerrë që është kandidat, Berisha apo grupi i rithemelimit, me ç'duket do të gjejë një formulë tjetër, me kandidat pavarur të mbështetur nga një koalicion me partitë vogla. Po e shtjelloj më vonë pastaj se skena është interesante. Vetëm një diçka, meqense ne kishim evidentuar tek freshi i të ftuarve dhe titullin e misionit, pse nuk po regjistrohet PD-ja dhe kam përshtypjen ka bërë efekt, se kishte një çere kor përpara se zoti Basha të dilte me këtë. Do ta them të ta thash, pra, domethënë, po, vesi me ç'duket del me shpirtin, thonë, është mësuar që të regjistrohet diku. Ky është rasti mirë kur media bën një shërbim nganjëherë edhe për politikën. Po le të shpresojmë të marrim, domethënë, të bëjmë çelin vetë se nuk, më fal, po, se duhet ndërrim. Po. Pse nuk mund ta marrim në një aspekt tjetër, sepse realisht janë zgjedhje të cilat janë, themi, raundi i dytë, një palë zgjedhje, po, ku PD-ja e ka braktisur. Pra nuk ka marrë pjesë. PD-ja LSI atje. Kështu që realisht po ta marrësh në aspektin ligjor, s'pari mund t'i kërkoj një lloj shpjegimi, pavarësisht se që të gjithë kërkonin një lloj formule që opozita të futet në zgjedhje, ja, pa dyshim këtyre. Por në aspektin legal, nëse do një interpretim, nëse do t'i kërkoj nga opinioni publik që pse duhet të regjistrohen në raund të dytë të zgjedhjeve të një palë zgjedhje të cilat që ata i kanë abandonuar dhe nuk janë regjistruar fare. Dhe kjo është një element për të dyja palët. Po pra, për sepse zgjedhjet e 2019 si bojkotuan bashkë të dyja palët. Realisht, po ta marrësh, i bie që të marri pjesë si raund i dytë i të njëjtave zgjedhje, pavarësisht se kanë kaluar 3 vjet, i bie që të marri pjesë PS-ja, partia e patozit që realisht po i abandonon këto, Mega e ndonjë tjetër. Kështu që ose kjo gjë realisht pavarësisht gjërave që do të gjendeshin gjitha interpretimet e mundshme që opozita të merrte pjesë në zgjedhje, por nga ana tjetër, nëse flasim se së fundmi po flitet shumë mbi terma moralizues të politikës, pra morali politik, të paktën gjitha këto parti, të cilat këto zgjedhje kanë abandonuar dhe që janë kaq të gatshme për të futur tani këtu raundin e dytë, duhet bëjnë një mea culpa. Duhet ta thonë këtë gjë që realisht absolutisht përfshi dhe presidentin e Republikës. Të gjithë bashkë, i cili u bë shkak për të gjithë bashkë. Pra, ky është një element të cilin ne nuk duhet ta anashkalojmë. Patjetër. Sikur nuk ka ndodhur asgjë, sikur vetë bashkë do ta bëjë një mea culpa, po thonim. Meqense dëshim që dhe Berisha dhe Meta. Të gjitha palët, sepse realisht kemi të bëjmë me një situatë sui generis që nuk ka ndodhur në herë. Okej, vetëm të sjaroj pak, meqense duhet të jemi, pse kërkoj falë vetëm të bindem. Të lutem, se duhet të jemi sakt me publikun. Doja të kishim atë që thot ligji dhe pse ishte me vonesë zoti Basha, pavarësisht se ishte brenda afatit ligjor të përcaktuar, është tabela që tregon se kur është regjistruar PS dhe LSI sot gjatë orëve të drekës dhe cili ishte afati deri në orën 24 të datës së sotme. Pra, ju lutem regjis përveç kësaj që ne e pam, pra, lajmi, kjo është edhe ju lutem është dhe me tabelën përballë. Po, këto janë tre regjistrimet. Është regjistrimi i Partisë Socialiste për antarët e KZAZ-ve dhe pikërisht si Partia Socialiste, po këtu nuk thuhet emri kryetarit të Partisë Socialiste. Nuk e di pse e ka ndryshe Partia Socialiste, zoti Malka. Po, sepse me ç'duket përfaqësues është sekretari përgjithshëm për këtë, po. Pra, këtu është regjistrimi i Partisë Socialiste. Këtu është regjistrimi i antarëve të PS-s në KZAZ. Këtu është regjistrimi i LSI-s për sa i përket KZAZ-ve. Të gjitha kanë ndodhur gjatë ditës së sotme, mungonte vetëm Lulzim Basha. Ndërkohë, po lexoj shumë shkurt çfarë thot partitë politike të cilat kanë drejt të paraqesin antar dhe sekretar në KZAZ jo më vonë se data 25 janar 2022. Komisioneri Shtetëror zgjedh miraton për bërjen e KZAZ-ve jo më vonë se data 27 janar. Pra, sot duhet të çojë lista e emrave në KZAZ. Ndërkohë, deri në çafat kanë partitë politike për të regjistruar. Edhe pse pra duket se Partia Socialiste është regjistruar 3 ditë më para afatit, sepse afati është, siç e lexoni edhe nga Uzimi i KQZ-s,
nga data 28 janar deri në datën 31 janar. Partitë politike duhet të paraqesin kërkesën në KQZ për regjistrim si subjekte zgjedhore nga data 28 janar deri në datën 31 janar. Ndërkohë, PS është regjistruar sot, pra 3 ditë para dhe më pas, me sa duket, duke parë PS-n edhe Lulzim Basha vetë pak çast më parë ka vendosur ta çojë PD-n në zgjedhje. Zoti Çaça, jemi në rregull tani paktën me informacionin? Unë në fakt do doja shumë që këtë informacion që a jepja ju në studio, fatikisht, pa dhe një komunikim për para se dhjën studio dhe me sekretarin për çështje ligjore, i cili më konfirmoj pikrisht të që po shkojmë tashmë, që është bërë depozitimi, fatikisht, i kërkesa për pësaj vërket ligjore, sepse normalisht afatet nuk jenë se mund të ishin subjektive, afatet janë të tila, janë objektive dhe duhet të respektohen, pra data e sot me ishte data përfundimtara, do thoja, për antarët e KZ-s, 28 deri në 31 është për sa i përket subjekteve politike, data 6 deri në 9 shkurt është për sa i përket kandidatëve. Në rastin konkret dhe këtu përmbyllet gjithë procesi. Në rastin konkret besoj të merremi tashmë me orën se kush i dorëzon më parë, më mbrapa, nuk është se kanë ndonjë. Po do kishte problem nëse sot nuk do kishim, ëh, se deri në drek. Absolutisht do ishte. Nuk ka asnjë dilemë. Ne folëm me përfaqësuesit e EPD-s në KQZ, kanë thënë që jo, do t'i regjistrojmë në datën 28. Kjo ka qenë fjali e tyre, ndoshta më pas gjërat kanë evoluar. Nuk ishte asnjë dilemë në rastin konkret, do të regjistrohesh, do të dorëzohesh sot, pra do të depozitohesh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por gjithsesi nuk do kishte asnjë dilemë edhe për sa i përket hyrjes në zgjedhje. Ju thatë pak më parë që duhet të ketë një mea culpa fatikisht nga gjithë parë. Zotin Nesturi, po. Më falni, Zotin Nesturi, dhe në rastin konkret unë do thoja që një farë kuptim e kam bërë, ndoshta do të jetë edhe më elaboruar në rastin. Pak të një institucione. Të lutem, ne në institucione. Ju keni thënë që i keni fituar ato zgjedhje sa bojkotuan nga pjesa më e madhe e shqiptarëve. Në aspektin, po themi institucional, brenda institucionit, po themi në Këshillin Kombëtar unë po marr pjesën, është thënë dhe stërthën në rastin konkret që publiku faktikisht është bërë një mea culpa që ka qenë absolutisht një nga jo vetëm aq, por një edhe nga shkaqet brenda, po themi debatit brenda partisë që ka ardhur edhe për sa i përket humbjes së 25 prillë, ka qenë edhe fakti që ne nuk kishim pushtetin lokal. Pra ka qenë një nga pjesët paktën që është bërë kjo mea culpa. Kujt e faturonit, fal që të pyes, po ne e bëjmë bashkëbisedë. Ka problem, jemi shumë fair, nuk ka asnjë lloj problemi. Kujt e faturonit me qenë Këshill Kombëtar keni diskutuar këtë çështje në kësaj dhe është bërë një mea culpa, thua. Tani në rastin konkret të Berishës që hiku është çështje? Po them, formalisht, formalisht me të drejtën, është marrë vendim edhe në Këshillin Kombëtar, pra edhe në organin Ligë Vendës, është Këshilli Kombëtar. Por tashmë të themi që këtë iniciativë morëm ne nga Këshilli Kombëtar etj. Vendimi për të gjetë fajtorin. Jo, nuk ka sens. Pra do të thotë që u bërë ky propozim, normalisht pas një debati që mund të ketë pasur në kryesinë e partisë, por gjithsesi leadershipi i saj kohe, që unë gjithmonë e kam thënë që ka qenë dualitet Bashë Berisha, kam vendosur gjë të tillë, ju dha për vendimarrje Këshillit Kombëtar, i cili vendosi më pas për të dy ato. E di pse të pyeta. Në rastin konkret, nëse do më thoni që kush i dha atë ndustrën e fundit, mund të jetë Këshilli Kombëtar, por nuk ka qenë iniciatori absolutisht. Dakor, prapa, e di pse të pyeta për të nxjerrë një konkluzion. Sepse kur thua kemi bërë një mea culpa, do thotë që dikush aty brenda ka dalë dhe ka marrë fajin përsipër, ka kërkuar një ndjes, sepse ka marrë përgjegjësinë e bërë një gabim. Zoti Basha, këtë mund ta bëjë Këshilli Kombëtar, po ne nuk kemi asnjë mbledhje të Këshillit Kombëtar në fakt, i cili besoj që mediat e kanë bërë, por gjithsesi nuk është se mos ta humb logjikën, mos ta humb. Ne nuk kemi asnjë mbledhje të Këshillit Kombëtar që bëhet publike nëpërmjet mediave dhe njerëzit e ndigjojnë këtë mea culpa apo këtë kërkesë ndjesë. Domethënë, çështja është që e di si do shkonte kjo punë, prandaj pyeta. Zoti Basha duhet dilte personalisht, gjente një moment në një konferencë përshtyp, por çështjet e tjera nuk kanë rëndësi dhe thoshte, mos pjesëmarrja në zgjedhje është dhe përgjegjësia ime, unë kam kuptuar që kam bërë gabim dhe kjo është bësh me akulpa. Mosfyrë në zjedhë ka dhe ka që... qenë në vazhën e një aksioni, fatikisht që filloj me dalë nga parlamenti, atëherë nuk ka me akulpa. Por ti dhënë probleme. Atëherë ka kërkesë ndjesë. Ose ka pasur një arsye të fortë. Një aksion i cili nuk kishte përfunduar sot. Dhe për të cilën akoma ne besoni, atëherë ka një element që do të mundë me zjedhë 25 prillë të fitore. Kjo është ideja. Atëherë ska ndjesë. Nuk është pra. Unë po them sot, pas 25 prillit, është bërë një mea culpa. Nuk është bërë në formë, në mënyrën e duhur, hajde ta diskutojmë. Por faktikisht është bërë. Realisht mea culpa i drejtohet pikërisht elektoratit. Dhe nuk i drejtohet një institucioni i forumit të partisë. Se çfarë diskutohet aty? Votat që marrin dalin dhe jashtë partisë. Është pa diskutosh. Normale, aq më tepër që do i kërkosh po të njëjtit elektorat do i kërkosh vota tani. Tani shikoni çik këto çështjet e këtyre kërkesave që është bërë për KZ-t. Po. Ka një element ke ajo që ishte nga Partia Demokratike, po, është elementi i regjistrimit në zgjedhje.
sepse nuk ka qenë e regjistruar. Pra po flasim sërish duke i kthyer përpara 30 muajve. Domthon kurse ke kjo e LSI-s nuk ka këtë lloj kërkese. Që realisht ata nuk kanë nuk janë të regjistruar. Është më fal një sekond. Jo, është tjetër. Është detyrim që edhe nëse propozon kandidatura. Ke detyrimin që nga data 23 deri në 31 janar të regjistrohesh gjithsesi si subjekt politik. Kështu që nuk ka lidhje. Në kërkesën, LSI-ja do ta çojë do ta çojë nga data 23 deri në 31. Por dy partitë e kanë çuar 5-3 ditë para. Dakord, mend dakord. Nuk merret më çfarë ka qenë. Do të bëhet regjistrimi për zgjedhje, sepse të dyja këto parti, po pra si subjekt, të dyja këto parti, para 30 muajsh nuk kanë qenë pjesëmarrëse të zgjedhjeve. Kështu që në aspekt legal regjistrohet formalisht do regjistrohet dhe personi nuk ka lidhje sepse janë zgjedhje të tjera, nuk ka ndonjë rëndësi. Është tjetër gjë regjistrimi. Është nga data 28 deri në 31. Si subjekt dhe tjetër gjë kandidimi. Ky është raundi i dytë i një zgjedhje të cilat ajo ja, nuk interpretohet partia edhe domethënë. Ore do mësohemi ne me aspektin legal gjërave apo jo? Po sepse unë jam jurist edhe gjëra elementare të bëllave. Edhe Partia Socialiste që ka hyrë në raundin e parë edhe Bindja Demokratike nëse do të hynte do të regjistrohet përsëri në zgjedhje si subjekt politik përpara se të propozoj kandidatët. Ja ku është. Ne kemi pak dokumentacioni për regjistrimin e PSSH-s në KQZ për zgjedhje pjesëme vendore të datës së kaq. Kjo ka pak rëndësi sepse është gjë krejt formale. Kjo procedura e regjistrimit dhe paraqitjes përpara KQZ-s është praktikisht thelbi sepse ndodhi ajo betejë edhe për godinën në Partinë Demokratike. Domethënë, në Partinë Demokratike palët u ndeshën dhe pala e Foltores kërkonte që ti merrte këtë mundësi lulzimbashës. Pra, mundësinë që ti merrte siglën dhe marrja e siglës në vetvete është kush ka të drejtë të propozojë kandidatura në emër të Partisë Demokratike, që ishte në fakt një sipërmarrje shumë e vështirë. Lulzimbasha qartazi nuk i dha betejë në këtë aspekt Sali Berishës për të provuar se kush ishte shumic brenda Partisë Demokratike dhe gjërat vajten ashtu siç vajtu dhe Sali Berishës i mbeti e vetmja mundësi për të përballur forcat me Lulzimbashën që të këto forca të përballeshin në zgjedhje të përgjithshme, sepse atje brenda partisë edhe Berisha e pati një moment një lloj mundësie për të përballur, por me sa duket në atë moment asaj ishte i qartë që po për dokumenta e gjykatës më në fund na qartëson që PD-ja është e Lulzimbashës. Jo rastisht jinen ska për ju po për palën tjetër ka. Ska asnjë edhe për palën tjetër, fakti që pala tjetër përcaktonte me emër mbi emër Lulzimbashën si personi vetëm juridik. Aspekti procedural, procedurale, po për tjera nuk aspekti procedural. Sa herë një parti politike regjistrohet? Vulën e ka Basha as sekretari ja, përgjithshëm nuk e ka. Do të tregoj tani një vërtetim që ka marr Basha nga gjykata e tij. Sa herë ka zgjedhje, çdo parti që regjistrohet në zgjedhje ka detyrim ligjor ai neni 64 që e lexuat edhe ju të paraqesë një vendim gjykate në KQZ ku tregohen elementët kryesorë të partisë. Dhe një nga këta elemente është dhe kush është kryetari i partisë që ka drejt të propozojë dhe kandidaturat dhe të gjithë elementet tjerë që ka drejt të paraqesë dhe stemën dhe ta përfaqësoj pra në procesin zgjedhor. Dhe ajo përleshja shumë e fortë që neve na u duk si një gjë shumë e çuditshme sepse ziheshin për godinën, ishte pikërisht ja, një para përgatitje. Kjo është pak e bukur për ta për në mënyrën gazetareske shumë e bukur. Pra, në vitin 2022 ne zoti Basha detyrohet të shkojë në gjykatë të marrë këtë vërtetim. 24/2022. Vërtetojmë se në regjistrimin e partive politike, pra gjykatës rreth gjyqësor, rezulton se me urdhër numër 12 datë 19/12/1990 të Ministrit të Drejtësisë është miratuar krimi Partisë Demokratike, Partia Demokratike me iniciale PD ose PDSH. Kryetari i partisë është Lulzim Basha. E lëshojmë këtë vërtetim në përgjigje kërkesës së subjektit të interesuar. Sekretarja e regjistrit të partive politike, Besa Korbeci dhe Vula Besoj, kjo në një farë mënyrë e do edhe në ekran, lutem regjistrin. Mos jep rëndësi më shumë, se, të ta shpjegoj. Kjo është një fotografi e çastit, çfarë do të thotë? Po. Për sa kohë nuk janë certifikuar dy kuvendet, pra për ta kuptuar se ka njerëz që e marrin këtë si faktin që është mbyllur historia e Lulzim Basha, kryetar partie. Unë besoj që Lulzim Basha është kryetar partie dhe formalisht dhe do jetë, por besoj që do jetë. Po derisa gjykata nuk ka dhënë një vendim për të certifikuar
kuvendin e 11-s apo të 18-s. Ne do të ngelim me fotografinë e fundit. Fotografia e fundit është çfarë ka regjistri i partive politike në këtë moment. Për sa kohë dy vendimet të gjykatës apo dy kuvendet nuk kanë marrë një përgjigje nga gjykata, do të jemi kështu. Në momentin që gjykata do të certifikojë njërin apo tjetrin nga kuvendet, ne do të shohim ndryshimet e pasqyruara. Pra ky moment ka në shpresë se do të ndryshe? Jo, nuk kam. Unë kam thënë jo tani, e kam thënë në mënyrë, dëgjoj, nuk flitet as në këtë mënyrë, pse s'ka shpresë. Domethënë, po ne po gjykojmë këtë, po fakti që një person, fakti që një person juridik, nuk ka regjistruar statutin, nuk ndryshon kuponën. Ne po flasim jo, ne po flasim si jurist. Dhe të panëshëm, dhe si jurist në të dy e dim shumë mirë, që ndryshimet bëjnë vetëm pas certifikimit, marrës vendimit, gjykatës, për vendimin e fundit që është dorëzuar për kuvendin. Deri atë moment është çu. Ky vërtetimi i ka vajtur Celibashi. Tani s'ka asnjë. Dakor, deri atë moment është çu. Kryetari i Partisë Demokratike Gulbashi s'ka diskutim. Ajo që po fala tjetër nuk e. Ajo që po them është që kush mban shpresë se apo ka ende shpresë, unë them mbaj shpresë dhe pse unë besoj që nuk do ndodhi gjë. Pse? Sepse gjykata nuk ka dhënë përgjigje për 11-ën. Dhe atëherë do shohim çfarë do ndodhi. Unë besoj që do jetë prapë kështu. Por ama nga pikpamja procedurale, ne si jurist nuk mund të themi që kjo i ka dhënë kapakun kryetar llogut bashës. Jo fare. Deri ditën procesi pa diskutim, s'kemi të bëjmë fare me atë. Po, problem legjitimimi urgjent. Një arsye, do flasim ne pse ndihmon Rama, po themi, spekulojmë pak për shembull. Po, patjetër. Vetes po. Themi, vendimi gjykatës vonohet për një arsye shumë thjesht, pse që t'i japi shanset bashës për të futur ende sekretari partisë dhe mbaj siglën në këto zgjedhje. Pra mund të spekulojmë që dhe Meta por të ndihmuar Berishën, faktoi këto zgjedhje lokale të pjesë pikërisht në këtë moment. Dhe kishte 2 vjet që mund të bëjë ndonjë. Nuk është kjo, ta nëse do ecim me këtë dilemë Rama Bashës dhe Ball Berishës dhe spekulimet tash nuk është se ka ndonjë kuptim. Që është më e besueshme pikërisht këtë tjetër. Kjo e dyta. Zoti Çaçi tregoi një lloj krenarie këtu që nga aspekti juridik nuk ja merr dot kush vulën Luzi Bashës. Jo, nuk e thash. Dhe unë nuk e thash. Dhe unë ndaj të gjithë gjë. Po edhe vetë mendim. Ata nisëtarë të jenë juri ose gjyqtar, nuk mund të japin një vendim para jush që vulën sa edhe vetë ata të jenë. Ti je në gjyqtar, disa Ristani, ke ishë gjyqtar, vetë gjyqtar, nuk kemi vendim ndryshe nga kjo që po them. Dakor, dakor. Koha do të tregoj vendim. Vetëm se mos haroni që 18 thua. Vetëm mos haroni. 18 për 11 pra. Vetëm se mos haroni që ju jeni parti politike që vula në aspektin politik ka mund ta zgjesh çaj se s'ka ndonjë vlerë të veçantë. Në politikë është rëndësishme shumica, antarësia e tjera, po flasim për politikë, vlerë sa ndikim ke mbi popullin. Dhe tani ne kemi hyrë në spektrin politik në momentin që palët brenda Partisë Demokratike nuk e ndan dot shumicën me në mënyrë normale me zgjedhje brenda Partisë Demokratike dhe në këtë aspekt që Sali Berisha ishte deficitar i erdhi në ndihmë presidenti i Republikës i cili nuk i njifte zgjedhjet e 2019-s, por pavarësisht këtij fakti i cili u deklarua edhe kur u mor vendimi i gjykatës kushtetuese që zgjedhjet e 2019-s janë sakta, që unë nuk do dekretoj kurrë zgjedhjet pjesëme vendore se nuk i njoh ato që janë zhvilluar në 2019-s, se këto të pjesëme të vazhdimësia e tyre ishte dhe ndroi mendjen në momentin që Berisha kishte nevojë për t'u matur. Dhe në thelb kjo është një gjë politikisht korrekte. Politika kjo është në thelb. Palët duhet maten dhe duhet i përballin forcat në publik. Tani sigurisht neve duhet ta diskutojmë dhe ta ezaurojmë. Iku kjo pjesë e parë ishte çështje teknike sepse duhet të ezaurojmë atë argumentin që si mundet që këto palët Partia Demokratike formale Foltorja si pjesë e Partisë Demokratike dhe Ilir Meta që përpara 2 vitesh jo vetëm nuk hyn, po as nuk i njohën ato zgjedhje, sot kanë ndryshuar. Dhe ky ndryshim nuk ka ardhur nëpërmjet një procesi normal politik që do duhet ishte një mea culpa. Do të thënë, ne të bindjes demokratike që tham atëherë që kjo që po bën opozita është një çmenduri. Ju tani s'po futeni. Pse s'po futeni tani zgjedhjet? Ne që tham që kjo është një çmenduri, ne s'ta lan fjalë pa thënë. Atëherë kur s'duhet hyni?
Tani që duhet hyni, thot me drejtë, zotë i qaqa. Në fakt është invers. Jo, së është invers. Atere ju duhet hynit dhe nuk hynit. Aso koha ju vendosu që të bëshit, se këta e masin të drejtët nga pikënisja tyre. Vetëm ju, edhe nësa partit të tjera, ndoshta... Atere ju e ndimua dramë, thot. Në 2019, të dyja palët, shiko, sa e ndimuam në Ramën, unë do ju avërtetoj me diskursin e Berishës dhe Bashës. Nëse nuk dhe këshojnë, nuk legitimoni dhe ato zjedhe. Në 2019 dhe Berisha dhe Basha, në akuzonim ne se ndihmuam Ramën, që thoshim që është absurditet mos hysh në zjedhje. Sot dhe Berisha dhe Basha akuzojnë njëri tjetrin për gabimin që bën që nuk hynë në 2019. Kështë problem tjetë. Jo, pyetja është për ju, pse nuk hyni ju tani? Nuk keni interes apo jo? Jo, jo, ne nuk hyni tani. Keni burime njerëzore, çfarë ka? Jo, jo, nuk ka lidhje me burimet. Nuk ka lidhje me burimet njerëzore, se edhe në 2019-ën kur ne ishim të vetëm në fush, nuk kemi hyrë në të gjithë zonat elektorale, sepse ne ishim një parti modeste që nuk pretendonim të fitonim zgjedhje. Madje disa hynë dhe ndërheqën, por gjithsesi. Dhe po, patjetër sepse edhe nuk i lanë as të japin ndërheqjen. Se investua edhe Lul Basha dhe u vendos emri në fletën e votimit edhe pse kishte dhënë ndërheqjen. Dhe si kishte disa kandidatë të cilët kishin dhënë ndërheqjen, dhe KQZ-ja i la fatikisht në fletën e votimit edhe pse kishin një fletë. Po si duhet i hiqte KQZ-ja? Ishte po ligji si e ka basi ti kërkon. Jo, më kishin dhënë përpara. Si pas afatit ligjor, kishë dhe ndërheqen, edhe aty nuk i lanë. Oke, përfundoj e të dhe... I bën pa drejtësi të madhe, thëtë. Nuk përthejmë, unë përthejmë fakti që ishit, është... Tani, njërë që të palet akuzojnë një tjetin që ndimojnë në Ramën dhe Ramën ndimojnë... Kjo është fatkesi e madhe, kjo është katastrofë. Ata që akuzonin bindjen, pse po hynte në zgjedhjet e 2019, sot akuzojnë njëri tjetrin. Sali Berisha thot që Lulzim Basha ja fali 61 bashki Edi Ramës. Lulzim Basha thot që unë e bëra këtë gabim të të mërshëm se më detyroj Sali Berisha. Jo, më detyroj. Ndërsa ushtarët e Bashës dhe Berishës që i marim pa komandat me vështirësi, thonë që ju ishit edhe në 2019 në patërice e Ramës. Ky logjika që fajnë e kjithë e Berisha apo Basha, nuk pranon logjikën që ne ishim patërice. Pyta, bëra unë, pëse nuk regjistrojë në ju tani? A të bëjnë i pyta, unë e s'qaroma dhe përgjigje. Bindja Demokratike, duhet të kuptoni, Bindja Demokratike është një parti e vogël dhe modeste në skenën politike shqiptare, ne nuk pretendojmë që të vendosim fatet e politikës. Ne jemi përpjekur të jemi një parti politike racionale. Dhe një arsyet që ne kemi hyrë në zgjedhjet e 2019-ës është pikërisht sepse ishim ndoshta të vetmit që kuptuam të shmëndurin që bëri pjesa kryesore dhe dërmuese e opozitës që nuk hyri. Dhe ne kemi deklaruar që atëherë, nëse një kandidat opozitar do të futeshe në ato zgjedhje si pavarur, ne nuk do të rivalizonim se qëllimi jonë kryesori ishte jo të ndanin votat e opozitës, por të mund të kishte një përfaqësi opozitare. Sot nuk është më ky problem, sepse opozita jo vetëm që po hynë, po hynë edhe ndarë, me shumë forcë. Se fare problem, s'ka nevojë skena për ne fare në këtë moment. Ne po merremi me bindje. Jo, ishte një moment. Ky argumenti, po unë duhet i them Fabianit vetëm një gjë. Përpjekja për ta justifikuar, për të gjetur, për të artikuluar, për të gjetë një justifikim, sepse s'po hynë nga njëherë, i bëndëm, themun, qështjes, ose edhe qëndrimit. Është më e thjeshtë të thua. Po, kajtë, është më e thjeshtë të thua. Ne në këto zgjedhje kemi shansë të fitojmë. Sigurisht. Dhe për këtë arsye nuk futemi të konsumohemi. Nuk ka. Është më ndeshme kajtë, edhe të kuptojmë gjithë. Po, sa të shkosh. Për ta mbyllur këtë pjesë. Edhe ajo gjëja që nuk ka nevojë për ne tani, se është situatë në 2019-ën që këta nuk hyrë. Tani këta po hyrë në dy fish, pse të gatrojmë edhe në... Fabian, falenderoj, besoj e zauruam, sepse tema është tjetër, por gjithsesi ishte nevojshme dhe sqarimi. Po, kjo besoj është e zaurua, se si mund të reagoj, sepse kam pas pak edhe një përfaqësues të grupit Rithemelimi, si mund të reagoj Berisha pasi Basha ka quar këtë në KQZ? Apo s'ka ashtu Berisha e di këtë gjë. Berisha e di dhe po merr masë. Është tjetër gjë retorika. Në kuptimin që me struktura paralele për të është tjetër gjë retorika politike, por që padyshim Berisha ka 30 vjet politike dhe e di normalisht, domethënë dhe këshilltarët e vetë ja kanë bërë qartë që në aspektin ligjor, legal, themi, nuk mund të bëhet dot ndryshe. Kështu që ajo që tashmë është në fokus të analizave të ndryshme është si do t'jen aleancat, si do futen. Të e kemi me njerë pas publicitet. Kjo është
Por gjithsesi ishte shumë e rëndësishme për ta sqaruar pikërisht se çfarë pse po vonohej Partia Demokratike dhe kësaj radhe fatmirësisht brenda fatit ligjore se herën e fundit jeni regjistruar e mbaj mend 2-3 minuta, 2-3 minuta apo 1 orë me vonesë. Një orë me vonesë në zgjedhjen 25 prill. Publicitet dhe rikthehemi në studio. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim në këtë pjesë pikërisht për taktikat që mund të shoqërojnë ose mund të paraqesin të dy grupet e Partisë Demokratike dhe do doja me këtë rast kishim edhe një kronik që kemi ka përgatitur kolegja Daniela Maloku që flet pikërisht pas lushnjës është folur edhe në Durrës për mundësinë pikërisht të një koalicioni mes dy grupeve. Baza e Durrësit sipas informacioneve që ne kemi, po pastaj mbetet për ta parë këtu pastaj me zotin Përparim qatë që do doja një konfirmim, kërkon pikrish kandidat të përbashkë. Leta ndjekim një kronik shkurtë dhe rikthehemi në studio. Pas lushnjës edhe demokratët e Durrësit kanë nisur përpjekjet për të imponuar drejtuesve të Partisë Demokratike dhe Komisionit të Rithemelimit daljen me një kandidat të përbashkët në garën për bashkinë. Burime nga Dega e PD në Durrës kanë konfirmuar për Report TV se dy emrat më të përfolur janë kreu i Degës Luan Hoti dhe urbanisti Ardian Muka, ndërsa për miratimin e kandidaturës së përbashkët, 2700 antarët do të votojnë më 30 janar. Pro daljes me një kandidaturë të vetme janë edhe aleatët, Madi Agron Duka, deputeti opozitës në qarkun e Durrësit, kushtëzon mbështetjen e tij për PD-n me daljen me një kandidat, ndërsa mohon të jetë vetë pjesë e gardës për bashkinë e Durrësit. Disa ditë më parë edhe Antarësia Demokrate e Lushnjës u mblodh për të diskutuar daljen me vetëm një kandidat për zgjedhjet e 6 marsit, duke deklaruar se bashkimi i dy kampeve brenda partisë do t'i garantojë fitoren përballë socialistëve. Atëherë, përpara se të lidhemi edhe me zotin Luan Baçi, i cili është përfaqësues pra i grupit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, është duke me Skype nga Fieri, do doja një konfirmim te ky moment. A ka tentativa për kandidat përbashkët zoti Çaçi me qenë se ju jeni pranë në një farë mënyrë një zyrtar të Partisë Demokratike? Pak të me informacionet që kam unë. Po. Në rast të konkret pikërisht në Lushnjë dhe në Durrës, fati janë bërë tentative dhe këto janë marrë nga partia zyrtare, në kuptimin që janë pikërisht kryetaret e partive të këtyre degëve, të cilët kanë marrë iniciativë caktuar për të paraqitur në rast të konkret kandidat të përbashkët. Madje unë do thoja që kjo do të ishte. Por kemi ndonjë emër konkret? Në rast të konkret për sa i përket Lushnjës, po flitet gjithmonë për kryetaren aktual ose deputetin Samir Korreshi, një kandidaturë të mundshme, po? Një kandidaturë madje gjithë pranuar në rast të konkret, edhe në artikulimin që kanë bërë edhe pjesa tjetër pak në po flasë për antarët që janë lushje, po ashtu edhe për sa i përket zotit Duka në Durrës, që do ishte e pranushme, madje ndoshta. Këto janë propozime që i keni bërë ju, zotit? Po them çfarë tentative. Nëse nuk do të jetë ai, palët mund të ulen dhe më pas mund të përcaktojnë dhe një kandidat përbashkët. Ideja është që në parim a bien dakord që mund të nxjerrim kandidat përbashkët. Po flasim për pjesën e partisë, në kuptimin e partisë zyrtare. Dhe këto tentative më shumë janë bërë tek pjesa institucionale e partisë sesa nga pjesa tjetër. Që unë fatikisht besoj që do të ngelen vetëm tentativa, sepse në rast e konkret kjo lloj gare me dy palë tashmë, do të shikoj se matjen e forcave në rast e konkret. Por dhe nëse do të ishim parti të përgjegjshme, në rast të konkret Partia Demokratike do të ishte e përgjegjshme, kur flas për partinë, po flas tashmë edhe për hir të situatës për të dyja palët, do të mendoni më shumë për qytetarët, do të mendoni më shumë për anëtarët e Partisë Demokratike dhe do të bini dakord për një kandidat përbashkët, por më shumë se sa kjo do shikohet si një garë, një matje forcash në rast të konkret se kush e ka shumicën e partisë, se kush do të marr qoftë edhe një votë me kandidatët që do të kenë atje. Pra, okay. Më shumë se sa të që të fitojnë bashkitë, do shikojnë se kush do të fitojë majorancën në këto bashki. Zoti Baçi, mi mbrëma. Mi mbrëma, faleminderit. Besoj e dëgjua zotin Përparim Çaça, i cili foli edhe me emra konkret për shembull për Lushnjën, për një kandidaturë të mundshme të zotit pikërisht Sajmir Korreshi. E njeh mirë edhe. Dhe ju besoj jeni përgjegjës për palën tjetër në një farë mënyrë, nëse mund ta them në këtë mënyrë, për Lushnjën apo jo? Absolutisht jam në dieni të çdo lloj veprimi që është bërë dhe gjithë procesit që ndiqet edhe në Lushnjë. E dëgjova pak më parë zotrin në studio për një kandidaturë konsensuale
përmendi zotin Koreshi, në fakt më habit kjo kandidatura e zotit Koreshi, për arsye se un kam marrëdhënie të shpeshta të përditshme me zotin Koreshi dhe absolutisht asnjëherë nuk ka pasur një mendim të tillë se duhet të kandidoj dhe në një diskutim që është bërë njëherë ka thënë që nuk e shkoi fare në mend të diskutoj kandidimin tim dhe dorëzimin e mandatit të deputetit. Po për të kandiduar. Gjithsesi, unë doja me vëmendje para disa ditësh dhe një mbledhje kryesie që drejtoi vetë zoti Koreshi dhe me cilësinë e kryetarit të degës dhe të deputetit, gjë që nuk e ka penguar zotin Basha ta lejoj me të dy këto cilësi, pra të los me dy standarde, dhe tashmë më duket thjesht një lojë që bën dhe zoti Koreshi dhe unë ja kam thënë edhe në një bisedë me të telefonike, po ja them edhe nëpërmjet medias, që është thjesht një lojë që bën zoti Koreshi dhe shumë të tjerë aty, disa që janë, i vetmi qëllimi i tyre është të njohin Bashën për kryetar. Po të vëmë re, kanë vrapuar në gjykatë për të marrë një vërtetim. Ju e pat vërtetimi, tashmë është me edhe vull, me firë, me gjitha besoj. Me lënit vetë dhe në fund, pikrisht e pash dhe vrapimi i tyre në këtë drejtim që të legalizojnë veten, të thonë që Basha është kryetar, se ka një vërtetim këtu, ka një vërtetim aty, shpejtësia e madhe për të bërë një, për të gjetur ndonjë kandidat konsensual për të shmangur votimit, sidomos primareve, dhe sa i miri, për shembull gjithmonë ngulte këmbë për një konsensus që ta gjim me njëri tjetrin, jo votim se votimi na prishpunë dhe votimi na tan strukturat dhe prallat të kësaj natyre nuk shkojnë më tek Partia Demokratike. Është iniciativ gabuar këtu që ka bërë zoti Koreshi apo jo? Është gabuar kjo gjë zoti? Iniciativ? Është gabuar kjo iniciativ? Ja po të vazhdoj. Po, absolutisht është e gabuar, madje është hileqare si iniciativ për arsye se nëse do bashkim të demokratëve, demokratët i bashkon vetëm vota, nuk i bashkon konsensus, biseda të përkapolina. Dhe absolutisht edhe zoti Koreshi, në qoftë se do që të kandidoj për kryetar bashkie, ti nënshtrohet votës së demokratëve, të propozohet ose vetë propozohet dhe në primaret që do të zhvillohen ku gjithë antarësia e Partisë Demokratike Degalush do të thirret në votim për të votuar atë që mbështesin votorët. Më të mirë do t'ju lutesha mos më ndryni se duke që në Skype nuk mundem të përballem aty në studio, po t'jem në studio përballem pas taj. Dhe në qovë se futet në garë, merë votën më shumë nga çdo kandidat tjetër dhe është kandidat i mundshëm për të garuar. Pra, mos dashja për të futur në garë, shmangja nga gara, nga primaret, është një shmangje që duan t'i bëjnë vendimeve të kuvendit të 11 vjetorit, për arsye se e dim që në statutin e Partisë Demokratike nuk ekzistojnë primaret në statutin e parë të miratuar nga kuvendi parë i Partisë Demokratike, pra propozojnë kandidaturat, vente gjasme kryesia dhe kryetari vendos këtë doj. Ndërsa kuvendi 11 vjetorit ka vendosur që do të votohen në primare dhe kandidat zyrtar do të jetë ai kandidat që merr më shumë vota nga antarësia. Pa kishë një kusht bazë që duhet ta pranojnë. Kushti dytë është dhe gjithë qëllimi i tyre është që të vejë një shkresë në KQZ që kandidati kushdo që të vejë ta firmosë Lulzim Basha, që të njohim Lulzim Bashën për kryetar. Lulzim Basha është shkarkuar nga kryetar nga kuvendi 11 vjetorit, një kuvend më transparent sa s'ka ku të vejë më. Është ratifikuar me 24.000 vota të antarëve. Ai kuvend, ai vendim, aty Lulzim Basha, mos i kthehemi atyre kryetar Partisë Demokratike të Shqipërisë. Duke qenë se gjykata ju do keni kandidaturë apo jo? Të lutem të thasim konkretisht. Të mbaroj një herë më tjetër, patjetër. Po mos kthehemi nga pas, prandaj. Urdhon? Mos kthehemi tek 10 vjetori se e kemi zauruar. Kjo ishte ndryrja ime. E kemi zauruar, po e solla në vëmendje për të thënë që gjithë qëllimi i tyre është që të certifikojnë Bashën për kryetar. Nuk është kryetar Basha. Dhe KQZ-ja, në qoftë se gjykata do ishte shprehur që duhet të ishte shprehur që qëllimisht nuk shprehet, zvarrisin dhënien e vendimit me ndryrjet që bën Rama dhe Basha për të siguruar vulën dhe firmën Bashës, për të qenë ai opozita përballë Ramës, se duke qenë ai opozita përballë Ramës, Rama i ka të fituar atë gjitha garat elektorale. Kështu që Komisioni i Rithemelimit, si i vetmi organ që ka dalë nga kuvendi 11 vjetorit, që është organi vetëm që drejton Partinë Demokratike në këtë periudhë deri në 22 mars ku do të jetë kuvendi tjetër, absolutisht do të paraqes kandidaturën e vet që del nga primaret. Dhe aty
do të shikohet dhe se sa pesh ka Basha. Basha, e di si duhet të zgjedhje, të më fali Fabiani, se e njof shpejt dhe e konsideroj një mik të mirë të vjetër, një lojë si bindja demokratike kur u fut në zgjedhje dhe qeshoj 12-19 që ne i bojkotuam, të tim pesh do të ketë Lulzim Basha me përfaqësuesin e vetë. Lulzim Basha vetëm spekulon me siglen, spekulon me vulen, duke vënë siglën e PD-s aty dhe vulën e PD-s dhe dolën të dytët në zgjedhje, kështu që po doli Lul Basha i dyti, s'është aq keq. Partia Demokratike nuk është vula, Partia Demokratike janë kur. Partia Demokratike janë antarët, janë votuesit, janë njerëzit. Dhe do të shikoni se çfarë votash do të ketë kandidati në çdo lloj forme që do të paraqitet përballë kandidatit Partisë Socialiste, se çfarë peshe do të ketë në elektorat dhe sa vota do të marrë. Atë okay. Dhe se kush është Partia Demokratike? Partia Demokratike nuk është thjesht sigla dhe vula që me urdhër të Ramës vazhdon ta mbaj Basha. E kuptova, pra nuk asnjë shans për kompromis me palën tjetër. Po, kishte diçka zot. Kur do bëhen këto primare kur ndati 28 mbyllet regjistrimi? Jo, regjistrimi i partive. Jo, jeni gabuar. Do bëhen në datën 30. Kandidatët janë në datën shkurt, në 6 shkurt mos gaboj. Në datën 30 janar janë primaret në të gjashta bashkitë që do të hyjnë në proces zgjedhor. Do të ketë një pal zgjedhje votim, një antar, një vot për kandidatet që do të jenë aty, transparent me media, ftojnë të gjithë antarët e Partisë Demokratike të marrin pjesë, edhe ata kandidatë që duan të përshtatet, që nuk janë pjesë e mbështetëse e Kuvendit 11-torit, kanë të drejtën të futen kandidim, të marrin vota dhe nëse votohen, do të jenë kandidati që do të mbështetet fuqimisht nga gjithë Partia Demokratike. Ok, zoti Topullaj ka një replik me ju me që se e përmëndët, po vedhëm shumë shkurt, Fabiana. Po, kretë shkurt, Luan, të krasimi që more ishe i gabuar se ju qëllimin e këtyre zgjedhjeve i keni pikërisht që ta nxirrni një Bashën të tretin. Bindja demokratike në zgjedhjet e kaluara doli e dyta, se ju nuk pretendoni që t'i fitoni këto zgjedhje, ju keni hyrë që të tregoni që të mundi Bashën. Se ja, ju Bashën me Bashën kur ishit dhe se mundi do të diramën, jo më tani që jeni përgjysëm. Kështu që ju keni hyrë të mundi Bashën dhe unë ju uroj suksese, kështu që gjej krahasim tjetër se bindja doli e dyta atëre. Tani ju doni të dini ju pse radhë e dyta. Për të parën e keni mbyllur, kam përshtypjen garën se dihet kush është i pari. Fabian, të ftoj që të bësh pjesë, mos vono shumë andej. Nga më? Po. Nga Bindja Demokratike. Okej. Këtu ka qenë Fabian. Futun primare. Për varin po. Ka tre muaj ka që ka lindur. Kam qenë në Foltor. Do ta bëj një pyetje, lutem. Po, më dëgjon, besoj. Urdo, po ju dëgjoj. Po e marrim të mirë qenë faktin që do të ketë primare deri me datë 30 janar. Doli kandidati që është më i parapëlqyer, po themi antarësisë, po themi asaj antarësie e cila do të marr pjesë që po në një farë kuptimin mbështet Foltorën. Si do të regjistrohet ky kandidat? Pyetje që doja t'i bëja unë, po megjithatë po e bëni ju këto. E doni përgjigjen? Po, po, si i pavarur besoj. Vjen mirë që jeni të interesuar tek ana teknike, pra tek pamundësia për të prezantuar, për të paraqitur, se sa tek rezultati do të arrijmë. Ti jesh i sigurt që do ta gjejmë zgjidhjen? Të mendja është se do të jetë një zgjidhje shumë e mirë që nuk do të pengojë demokratët, përkundrazi do të jetë një plus më tepër për të treguar se ku është Partia Demokratike. Pra Partia Demokratike nuk është vula dhe Çelësi dhe Selia që Edi Rama po e mban me forcë t'ia jap Lulzim Bashës, por Partia Demokratike do të jetë përfaqësimi i saj dinjitos, puna e saj, gjithë struktura do të jenë mbështetur. Gjithsesi ju jeni kundër për një kandidat të përbashkët. Kjo është rëndësishme. Për zgjedhjet të përbashkëti. Jeni kundër një kandidati përbashkët. Po, gjithsesi. Jo, nuk është kundër. Jo, mos e interpretoni ashtu, s'është kundër. Na vjen keq që lozni me fjalë. Po tjetër për të lozur me fjalë, hajde lozim deri nesër mëngjes. Okej, po. Jeni kundër. Ose vetëm dëgjoni vetëm 1 minutë. Një vetëm 1 minutë. Çdo kandidat që e paraqet edhe Basha të vijë dhe të hyjë në primare. Është i mirëpritur, kaq, ja që si jemi kundër. Por ata nuk duan të futen në primare, pse? Se nuk përballojnë dot votat dhe do na zgjedh Basha nëse kush do jetë. Dhe sa i miri i Lush, një kolegu im i mirë, miku im i mirë, në qoftë se do që të garoj kandidat për kryetar bashkie dhe pas ka dalë si kandidat konsensual si do jetë kandidat. Të vi, urdhë? Do jetë kandidat. Do jetë kandidat, është mi lajm ky, besoi për po. Atëherë më vjen keq që duhet ta them,
por është një diversion që bën, se e di që do të turpërohet, okay. Po si duket i kanë ofruar, kush e di çfarë i kanë ofruar që pranon një kosto të tillë. Po pse jeni kundër zotit të Koreshi, zoti Ibaçi? Nuk është personazh i keq, ai madje ka arritur të fitojë edhe simpatinë e publikut në dalin parlament. Edhe një herë, mos i keq përdorim ato që unë them. Nuk jam kundër zotit Koreshi, jam shumë pro zotit Koreshi, madje se po kam mik në lush, kam zotin Koreshi. Por zoti Koreshi duhet të nënshtrohet primareve ta votojë antarësia, se në një kohë që në lushnje do të bëhet një votim ku antarësia do të votojë për një nga dy ose tre kandidatët që janë propozuar dhe zoti Koreshi nuk do të futet në të garë, por do të futet nga jashtë me një firmë të Lulzim Bashës si kandidat personal i Lulzim Bashës, atëherë çfarë pres zoti Koreshi që të ketë rezultat? Dhe unë po i garantoj zotit Koreshi, ma dëgjoni këtë. Unë po i siguroj zotit Koreshi, po e garantoj që nëse do të futet në një garë të tillë, do të dalë turpëruar, se jo vetëm që Bashkia e Lushnjës nuk mund të fitohet, por zoti Koreshi do të dalë as me 50% të votave të kandidatit që do të jetë nga komisioni i rithemelimit nga Partia Demokratike. Çfarë ngelet zotit Koreshi pastaj? Si do justifikohet? Zoti Baçi, të lutem që ndrodhe në disa minuta, besoj është debati shumë interesant, kështu që nuk të shqetëson qendrimi. Okej, falenderoj zoti Malko. Dua të bëj një pyetje pak që të ngacmoj pak edhe debatin. Më bë vështirë regjistrimi i sepse nuk e dim nëse LSI do të regjistrohet me kandidat apo jo. Por ama çon emrat e vet te KZZ. Sepse ka drejtë për të pas komisioner. Jo, këtë e di, po a do të jenë anëtarët e LSI-s në KZZ që do të mbrojnë votat e kandidatëve të Berishës? Atëre, ka një gjë. Çdo anëtar i KZZ-s ka detyrimin ligjor dhe kushtetues të jetë i paashëm dhe të bëjë një proces ndershëm ligjor. Pra të garantojë një proces ndershëm. Këtë hiqje këtë vëllë. Tani pa diskutim. Nëse i rrin parimit, ai do jetë i detyruar të mbrojë votën e çdo njerit. Po. Pra, pjesa tjetër ata a kanë nëse thua se do mbaj anë, bie që të bëj hile. Po. Pra, kjo që këtë pikë pamë bi shkojmë burr, ne shkelet lidhje. Kjo që do jetë garancia e kandidatëve. Sigurisht që mund të jetë, dakord. Mund të jetë garanci për palën që nuk përfaqësohet me sigël. Po. Pra bën sens. Po. Pra në këtë pikë pamje sigurisht që ngelet se Berisha do të ka nuk ka komisioner. Po do një teknik për këtë çështje. Cila është teknika? Pak hile. Jo hile, po kush e njeh procesin e ditë. Po. Nëse do të pyesësh kush janë garantët ose si do jetë garant, do të ta kisha thënë nëse do kisha parë emrat e përfaqësuesve në KZZ. Po. Sepse mund të jenë me nën siglën e LSI-s, po mund të jenë të vendosur nga me preferencë të kandidatëve që do të jenë në atë bashkë. Unë vendosur nga Berisha po them. Pra, jo nga Berisha, nga kandidati për shkakun e Shkodrës, nëse kandidon dikush për Foltoren. Po. Dhe do të s'bën të ketë një për. Pra, nëse LSI nuk i kemi. Pra, nëse LSI mund të jenë edhe të PD-s. Pra, po, po. Nëse LSI hap rrugën në këtë pikë, sigurisht do i lë garanci që të vendosin emrat e tyre për çështën e sigurisë. Tani kap diçka për pjesën e kandidatëve për bashkë, që është interesante. Po. Pa diskutim që është një teknik për të bërë diversion. Kjo është një teknik për të bërë diversion, do thotë që Basha thotë, unë jam i hapur, unë dua bashkimin e partisë, loz me qarin, pra në një farë mënyrë po e përdor këtë shprehje kështu tamam popullore, loz me qarin, se thotë po e hëngrën, pra po e pranun që dalim me i kandidat për Bashkët. Në një farë mënyrë është një garanci e madhe për mua, se nëse do të ishte rezultat pozitiv në lushnjë, askush nuk e di kush ishte më i rëndësishëm në lushnjë. Po, ti bëj këtë, po dhe nga ana tjetër, po askush nuk ishte vend balanc, kush ishte më i fortë. Po themi ne Basha apo Berisha në lushnjë, kjo që nga kjo pikpamje kam menduar si një lojë, si një hile për të shfrytzuar sa të mundet. Në realitet kjo nuk mund të ndodhi, nuk mund ndodhi për një arsye shumë thjesht. Ne e dim që palët janë ndarë nat piksa që sot realisht janë dy parti. Çdo broçkull që thuash që do dalim i kandidat për Bashkët, kur diskutimi është shumë i thjeshtë. Basha thot duhet zhduket Berisha. Nga skena politike Berisha thot duhet iki Basha, se unë pastaj s'kam rëndësi. Partinë le ta marrë kush të doj, nuk ka si të ketë kompromis midis tyre pas zgjidhur këtë çështje. Kjo që ajo është teknikë, është vetëm një mekanizëm për të bërë. Këto dhe ka një dhe po dhe diversion dhe ka një element që zoti Baçi në fakt e thot me korrektesë të pjesë. Si mund të zgjidhet një kandidat i për Bashkët? Po. Ndërkohë që për zgjedhja për kandidaturën shkon nëpërmjet dy standardeve të ndryshme. Do të thot Foltoria thot, ne e fusim me primare, kurse partia po legale thot, ne e bëjmë jo, si pas një varianti tjetër, pra me propozime nga baza, me miratim nga qendra, kjo që bitë gjitha. Nuk është saktë, Genti. Po këshu pra është. Për pare zjedhët, po këshu është pra. Për pare zjedhët, 25 prillit,
është bërë një proces fatikisht, madje jo, s'ka para zgjedhjes së presprillit. Ma le ta mbarojnë dhe pastaj. A do të futesh për këto zgjedhje pyetja? Po. Dhe janë bërë do t'ia përgjigjë. Disa propozime, të cilët janë votuar nga antarësia, edhe për pushtetin lokal. Madje janë formulare të cilët për çfarë kandidon? Për pushtetin lokal. Po pra po e di formularet. Apo për të jap një përgjigje. Është një numër i caktuar. Është një gjë, do të them vetëm këtë numër e kontrollit. Të jap një përgjigje për. Po do ta jap fjalën zoti, po. Ka pasur primaret po. Më fal, kjo është para zgjedhjeve. Kjo nuk do të thotë që do rrim brenda tyre emrave, sepse kjo emra do të jap përgjigje. Po. Pra, dhe unë nuk mendoj që ti duhet të jesh te ky standard, pra sa të dëgjoj si flet. Jo, më dëgjoj pse, pra dëgjoj argumentin. Po. Para zgjedhjeve 25 prillit i thon 8 muaj. Në 8 muaj, mbështetja në opinionin publik mund të shkojë nga 100 në 1 apo nga 1 në 100. Si mund të pretendosh që 8 muaj kandidat, persona të cilët janë propozuar më herët, ti marrësh mirë që dakord jam me këtë. Letra kemi mbyllur procesin. Ky nuk bën sens. Pra ka vetëm një mekanizëm, nëse do ishte e ndershme. Vendosim një standard për përzgjedhjen, dhe nëse ne vendosim një standard për përzgjedhjen dhe këto janë primaret, atëherë ajt futemi, po pse s'futeni atje? Ta them unë, jo ti, se ti s'ke asnjë ligje, ti je në rregull. Po them Basha, bise s'futet. S'futet sepse ka një frikë shumë të madhe që propozimet që do ishin të tija, po themi, duke në krahasim me ato që nxirr të foltorja, do ishin me probabilitet shumë të madh në minorancë. Dhe që këtu gara midis të dyve, të paktën nga pikpamja morale, do kishte marr unë besoj sepse po të besonte të kundërtën, ai do hynte. Pse këta të tjerë thon gjithkohës, hajde futemi në garë. Sepse ai që beson më shumë te fitoria është i gatshëm të sfidojë. Ai që beson, ai që beson provuar forcat, ai që beson më pak i bën bish sfidës. Pra, unë si njëri me arsye tim logjik, zotin e surën pastaj edhe më shumë. Që mendoj që kjo nuk ndodh. A ka shanse për një kandidat për bashkët? Realisht, domethënë nga duke dëgjuar dhe dy qendrimet. Duke parë të qendrimet që po mbahen këtu. Tani, ajo që ka ndodhur në Lushnjë, të paktën zoti Koreshi, ka qenë ndër ato politikan apo deputet si kryetar dege, i cili realisht nuk e mbylli derën e PD-s. Po. U zhvilluan edhe zgjedhjet, po. U hapën edhe aktivitetet, pra u fut dhe foltoria, domethënë në atë deg ruajti realisht të dyja palët gjetën vetveten. Pra gjetën një derë të hapur dhe jo të blinduar. Ky është realiteti. Mbi këtë bazë mund të ketë një lloj sensi, të paktën në Lushnjë, nuk e di ku mund të ketë tjetër në Durrës që përflitet. Po në Lushnjë të paktën, duke qenë që është ruajtur, nuk ka pasur kontradikta të thekshme midis mbështetjeve të njërës palë apo tjetër, mund të ekzistonte vërtet mundësia për të pasur një kandidaturë për bashkë. Po. Dhe realisht për mua do të bënte sens dhe realisht duhet të jetë paktën një valvul e cila duhet shikoj se si mund të jetë rezultati. Me këtë gjë që flitet, do të thonë që palët janë aq të ndara nga njëra tjetra sa që nuk mund bëhet fjalë fare për bashkëpunim. Mua do pëlqente që pak në Lushnjë të ishte shembulli vetëm. Pse? Sepse në përfundim të zgjedhjeve do të shikoj se si do të ditë rezultati të gjitha të tjerat dhe si do të ishte në Lushnjë. Si do ishte nëse do bashkëpunojë. Do të bëjë një diferencë me të tjerat. Dhe mbi këtë bazë mund të bëj edhe një lloj, pra është një lloj sondazhi, themi. E qartë, e kuptova. Për të parë se në fund fundit çfarë do ndodhi. Nëse palët shkojnë ndara absolutisht, nuk kam për të marrë fare, domthonjë që do merret bashkim. Thjesht do bëj një garë me njëra tjetrën në vetvete kush do marrë një votë më tepër. Por, dhe kjo pasaj do kondicionoj dhe lëvizet politike si do të bënë. Por, ajo që është më e rëndësishme, është fakti që në gjitha rastet, në rastet të dy partit do të jenë të ndarët, pak në dy fraksion, dy grupet, bëj që si do jetë ka shumë formule. Kjo nuk do të thotë, do më dhe që ndarja e votave do tjetë edhe ke elektorati. Unë besoj se elektorati, aji tradicional, që do mbështesi Partinë Demokratike, do ketë një të kurje dhe një të reqje gogjatë madhe. Nuk do tjetë i priru të shkojtë votoj. Pra do tjetë më tepër një loj vota antarësie dhe militantësh, por jo të elektoratit. Oke, zoti Baçi? Dhe kjo është, mbi këtë bazë, varet do më dhe se si do tjenë prerogativat e nesërmes. Ka të bëj shumë kjo. Do me dhe këto zgjedhje, realisht, o do t'jenë, themi, një gëroposje e PD-s më shumë, ose do të gjendet një mënyrë për të parë se ku po shkojmë dhe të gjejmë zgjedhje për të shkuar, për të gjetur pikat e takimit nesër. Zoti Baçi,
Një koment për gjitha këto që u than? Doja të prekja pak zotëria që foli pak më parë, ndje se nuk e di pozicionin politik në qofse ka tek Partia Demokratike, bashke se foli ishte i bindur që zoti Koreshi do të kandidojë. Po, zoti Përparim Çaçi është antar i Këshillit Kombëtar dhe kemi qenë bashkë sot në atë këshill. Është era e dytë që jam antar i Këshillit Kombëtar. Po, është aq i madh këshilli sa nuk të bie ta shohësh. Po, këshilli është i madh shumë. Nuk të bie ta shohësh dy herë njëri aty, gjithë ata. Jetë dy njerëz në Pekin me njëri tjetrin shumë i madh. Po, po. Po zoti Baçi. Mund të vazhdoj, ndoshta është nga ata antar të Këshillit Kombëtar që është futur tani që përjashtoi Basha 2020. Jo, pra, jo, është era e dytë, era e dytë që është. Nuk e keni informacioni, kemi qenë bashkë në protesta në gjithë gjërat. Edhe kur patët probleme, po gjithsesi s'ka problem. Po nuk kemi nga ato që ka në flakur. Kërkova ndjes, thash me që kisha ato informacionin. Po pra, i gabuar një informacion. Prekët pak më parë dhe thatë që në zgjedhjet e para 25 prillit janë bërë disa votime që janë përzgjedhur përveç kandidaturave për deputet dhe kandidatura për pushtetin lokal. Është vërtet. Ishte një farse vërtet, zotëri i nderuar. Jo, është bërë apo jo, nuk ka rëndësi. Tani më lërni të vetë deri në fund. Unë ju dëgjova me vëmendje. Jo vetëm që ishte një farse vërtet, por ishte edhe një votim i kontestuar, fuqishëm nga gjithë antarësia, një votim për sëmbrapshti, duke votuar katër nga kandidaturat që nuk kishin qef antarë, dhe duke lënë të tjerët. E para, e dyta, kemi evoluar në kohë me shumë muaj, dhe kandidat që ndoshta atëhera janë kanë qenë pak të kontestuar, u futën në listë nga ata kandidat që ishin shumë të kontestuar. U lanë jashtë liste nga ata që ishin të pa kontestuar. Pra, absolutisht nuk vlen fare ajo. Pra, në qoftë se duam, në qoftë se Lulzim Basha i do të mirën Partisë Demokratike, i do sa do pak demokratët, të do dhe ty dhe mua dhe gjithë të tjerët, absolutisht e ka mundësin të nënshtrohet primareve dhe vetëm primareve. Dhe Sajmir Koreshi në Lush më vjen keq që e dëgjoj nga juve, se mua më ka thënë që absolutisht jo më larg nga para 2 netësh, 3 netësh kanë folur. Po mirë, për flitet si kandidat, se s'është një gjë jashtëzakonshme. Ka shans, por jo, më vjen keq dhe duhet ta them, duhet të pranoj primaret, pra të votohet, jo të jetë si një kandidat i vendosur, siç janë vendosur ndonjë nga kryetari i partisë, kandidati është ky dhe nuk do të jo, antarësia do të vendos. Ky është kuvendi 11 dhjetorit. Kjo është risia që sillet tek Partia Demokratike. Pra kjo është Partia Demokratike dhe kështu duhet të vazhdoj. Dhe ju duhet të bashkoheni të gjithë në këtë pikë. Te primaret, tek vota e antarësisë, vetëm ajo e bashkon Partinë Demokratike. Nuk e bashkon Partinë Demokratike të bëjmë qefin Lulzim Bashës, se Rambe vdiqën nuk ka më kryetar, duhet të Lulzim Basha dhe 4 vjetë tjera atje, se me që u votua njerë. U votua, u penduam, e votuam pra për ta shkarkuar. Mbyllet kapitull dhe Partia Demokratike është shumë e bashkuar, baza ju keni drejtë, është shumë e bashkuar. Okej. Dhe Partia Demokratike janë bashkuar. Dhe pse janë për primaret? Janë për primaret që të votojnë, të vendosin ata kush është kandidati më i miri i tyre që do t'i përfaqësoj. Dhe është e vërtetë që Lushnja fitohet. Lushnja ka brum të djatë, Lushnja ka një elektorat të shkëlqyer. Në Lush ka domethënë burra, djem dhe vajza kaq të mirë Partia Demokratike sa e marrin Partia Demokratike bashkinë e Lushnjës. Por Lulzim Basha me qëllim të keq dhe me hile po vepron, dhe mua më vjen keq kur dëgjoj që ka përdorur një kjo është një hile shumë e madhe që të nxjerrësh kryetarin e Degës, deputetin që e mban në mënyrë të paligjshme sipas teorisë Bashës, se mua nga ajo më hoqi tha që s'mund të lë deputet dhe kryetar, ndërsa Sajmirin e mban dhe kryetar dhe deputet që ta përdor tani kundër Partisë Demokratike dhe kundër atyre antarëve që janë ngritur të gjithë dhe duan një kandidat konsensual që e nxjerr vota. Kandidatin konsensual nuk e nxjerr tavolina, nuk e nxjerrën bisedat pas kuindave, nuk e nxjerrën bisedat e kryetarit të PDSH-s me 3-4 anëtar të kryesisë, po e nxjerr vota e antarësisë konsensual, ai është konsensual. Okej, zoti Basha, unë falenderoj për këtë ndryrje, do ju mirpres më njëherë në studio dhe besoj do kemi mundësi që të analizojmë se duket se betejë juaj e PD-s si ajo e Bashës, si ajo e juaj do të jetë gjatë deri në 6 mars apo jo. Që gjithë të mirë presë në studiot. Falenderoj. Rofsh dhe ujë falenderoj. Shkojmë në publicitet dhe rikthejmë me njerë për të vijuar analizën me tëftuarit e tjerë. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmitim të drejt për drejt. Në fakt kemi një lajmë ndryshe nga natyra e misionit, po pa dyshim është pjesë e asaj çfarë ka ndodhur gjatë mbrëmjes së djeshme. Pikërisht është arrestuar të paktën sipas policisë autori që dyshohet se i ka vendosur dje lëndën e shpërthyese pranë banesës ose pranë derës së banesës së Armand Dukës, pra
i cili është dhe kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit. Do të kemi mundësi të shohim dhe pamjet edhe një herë për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, ndërkohë me Arsen besoj do kemi mundësi edhe të marrë dhe një koment nga ju për këtë betejë të madhe mes FSHF-s dhe Erion Veliet, por këto janë pamjet, ju lutem nga e para, pamjet, ky është momenti i shpërthimit. Zoti Malku, një koment, do të kishim edhe këtë foto në fakt për te asaj për të incidentit, kjo luftë e hapur, unë e kisha dhjerë Jon Velien dhe aji ishte shumë i vendosur. I thash, Armando Dukën nuk e ka mundur as Berisha i par, as Berisha i dyt, as Rama i par, as Rama i dyt, pra është një nga sfidat më të mëdha. Pse kjo sfid mes Velijaj dhe si pas jush? Jo, unë nuk do doja të ndaloja në detaje. Jo, shumë, do më thënë për këtë qështje. Po, në qofës do kisha folin parim, do kisha thënë, pësa e shofim diçkat në gjashme, na kujtojnë gjithmonë sa të paaftë jemi për të bërë garë, sa të paaftë jemi si, që atë themë të si publik, apo si elit drejtuse në çdo nivel, politik, ekonomik, njerës në çdo niveli për të bërë institucion, dhe në këtë pikë pamje, shef njëtë në plagë edhe në sport, pra gjithmonë, sa erë ka për të bërë zgjedhje për kryetarin e kokshit, po e njëta histori, sa e shef presidentin e federatës futbolit e njëta histori, apo çdo federatë tjetër, që është defekt shqiptar, është në mentalitet, nuk besoj se gjithë kjo betejë e madhe u bëga ka shumë për parime, pra personalisht shumë besoj, që nuk është çështje parimi këtu, sepse jemi shqetësuar që dikush e drejton keq, unë do ta drejtoj më mirë, apo e kundër, ta unë selqoj, sepse kjo që do e marrë do e bëj më keq. Kjo që shof të njëtë në plagë, dhe unë nuk e di se si do zgjidhet kjo histori, apo se si mund dalim nga ky mentaliteti të mërshëm që kemi për të bërë njërë garë, një garë të ndershme, njërë të vetëmi i garë të ndershme, shofim një festival, se nuk duke që po ka përcej, po ka për fenomenin. Ku nuk e kemi kur të pa kontestuar fitusin, edhe në festival në këngës, ma e kemi gjithmonë problem. Dhe në bindje në time gjithmonë zidhet keq. Pra, dhe më gjithmonë, edhe aty ka një hile. Pra, ky është vesi që kemi, që nga kjo pikë pamje, këtë konflikt që për shofë serate, e shofë në të njëjtën, si që kemi zgjedhjet e kontestueshme gjithmonë, jo mu vodhen, jo nuk ditën të i organizojnë, pra i që ka pasur në dorë për ta bërë. Pra, shofë këtë konflikt, e mendoj që kjo shoqëri ka nevoj për një katarsis thellë, se ne fillum kur hapëm emisionin me katarsis, pra bashkët duhet kishte bërë, pra ne nuk ndodh kur asnjë gjë këtu, se asnjë nuk bën. Edhe kur e bën fake, e bën falso, gjenjan. Domethënë kur thotë më fal, sepse nuk e ka të ndier. Pra kjo shoqëri ka nevojë për një katarsis thellë, ka nevojë për të shtrënguar fort dhe për të bërë një katarsis dhe për të përcaktuar vlerat morale të kësaj shoqërie, që janë xhbër, janë shkatruar 30 vjet, sa i shkatroi komunizmi, dhe ky 30 vjeçar në vend ndërtonte një sistem të ri vlerash, ku ky komb të kishte, le të themi, disa piketa në cilat, si që kanë kombet e tjera, ato që kanë qenë kombet mëdheja, që kanë bërë shtetë, që kanë bërë perandori, ose që kanë bërë demokraci. Pra, nuk i kemi, fatkeqësisht nuk i kemi. Këtu, a pyet një shqiptar ku shkojnë taksat? Pra, në parim jemi prapë të diskutimi. A pyet njëri, pa di çfarë do thotë, a di si është lidhja me lirinë e një kombi? Se duket që sharake. Po pikërisht mbi një element të parin. Unë paguaj, duhet di ku shkojnë paratë e mia. Unë paguaj taksa, duhet di si administron shteti. I ke bërë në Angli këtë. Jo sot. Lexo 200 vjet përpara për këtë. Ta kuptosh se çfarë marrëdhënie kanë pasur. 400 vjet përpara për këtë. Në bën manja kartën, i kufizuan mbretin 800 vjet përpara për këtë. U vran. Pra, kjo është marrëdhënia që duhet të kesh. Ky është kodi moral që duhet të kesh. Pyesin shqiptarët për këtë, i vjedhin s'thonë gjë. Çfarë do thotë? Ose të trëmb ideja që thua që edhe ata po të ishin poshtë do vinë, kemi mentalitet, s'dua ta pranoj këtë pjesë tjetër, ose kemi një marrëdhënie shumë të keqe me pushtetin, të tmerrshme me pushtetin, ku pranojmë çdo pushtet që na shtyp, dhe marrëdhënien me lirinë e kemi problematike. Dësturi? Shiko, mua nuk duket domethënë se kështu. Një koment edhe për ngjarjen, ëh, që sapo pa me arrestimin apo le t'ia lëm policisë atë deri në. Padyshim që është një arritje policisë aq më tepër që për vetë debatin që kanë gjallur dhe njëkohësisht edhe atmosferën në cilën është. Po. Realisht se po bën dy zgjedhje, por unë nuk e shikoj si një diçka personale midis Veliajt dhe Dukës. Nuk është Veliaj që kandidon. Jo, e qartë, por nga gjua e djeshme Veliaj duke që e kishte një sfidë jetë avdekje në këtë kuptim, a? Nuk besoj se... Ta, unë dhe shkull, tha, këtë, atë që s'kanë bërë të tjerë, do t'a bëj unë. Nuk besoj se duhet jetë kjo. Po? Por, realisht, unë mendoj që ka të bëj me një lloj ego tjetër, që ka të bëj me një kryetar bashkije, cili realisht ka një kontribut,
përveç faktit të përqindjeve që kanë në klubin Tirana, por edhe në aspektin e investimeve që janë bërë në fushat e ndryshme të futbollit e tjerë e tjerë. Që në një farë mënyre ka të bëjë edhe me një lloj ego, përsa i përket se sa vlerë ka puna që është bërë në rastin konkret. Që në një farë mënyre, ajo shfaqje që bë dje, që ishte për të qarkut të... Tu ka drejt Malin ku thot pra, edhe në sport nuk bëjmë dot një gardh të ndershëm. Pra ky është problemi. As muzikë, po kjo sport. Sepse realisht mua më duk e njëjta gjë se ne po themi shpeshherë domethënë po ndryhim politika, Po realisht në një farë mënyrë ky është një lloj viktimizimi sepse nga ana tjetër po kopjohet politika, bile pjesa më e shumtuar e politikës në mënyrën se si bëjnë zgjedhjet. Dhe kjo është një diçka e cila realisht mua më shqetëson. Se të dalin deputet, do më delegat më tepër, si që dollën dje. Është e njëta gjë, do më dhëmë paka shumë si që po dalin kë kuvëndi i 11-18 djetorit, që ishte pjesa me cilën u ridikulizua, do më dhëmë nga gjithë analistët edhe gjithë opinioni publik, mënyre si u zhvillua, si dinin delegatë. Po këshu edhe kjo gjë, do më dhëmë një farë mënyre ka peshen e saj. Dhe pavarësisht fakti, do më dhëmë se pse e mori velia e këtë gjë dhe po delë si violinë e parë në këtë gjë. Mua do dëshiroja që velia e të bënd të punë e ti, normale, por këtë gjë do të amenin në vetë ata që janë profesusit e futbolit shqiptarë. Këto e pyeta... Dhe ky është problemi... Mua më përshtyve, ku është komuniteti futbolit që protestonë? Ky është problemi... Ne keni dalju në luftë, në betejë. Kjo është të ria. Kjo nuk është e i bënd në velia e ti bënd dëmë. Realisht është komuniteti i cili vetë vete duhet ketë iniciativën që ta marri këtë flamur vetë. Kështë që, mirë po, sajrë që janë këto problemet e shkundis zjërave, duhet një zë dreqe e mori. Dhe këtë zë është velia... Por në rasin konkret ka dalë velia, pavarësisht debateve që ka, në i farë mënyre, po të mos ndije i fare asgjë, do kalon të nheshtje. Por, nga anë tjetër, unë them që prapë se prapë janë vonuar, sepse këto janë gjërat cilat, janë fenomenet cilat nuk duen diskutuar vetëm në muajnë e fundit zgjedhjeve. Janë gjërat cilat janë bartura prej kohës dhe në qofë se du t'i fute me një për të bërë ndryshim të thellë pikërisht për ta modernizuar, qofë dhe federatën e futbolit, apo gjithë sektorët e tjerë fundit, se gjitha ka nevoj në këtë vënd, realisht duhet do një kohë dhe jo të kujtojmë momentet e fundit. Dhe ky është problemi. Zotë Topollaj, shumë shkurt të këtë. Do e desha këtë gjë që kishte dhe më vjen keq që nuk ka zëra edhe nga komuniteti i atyre figurave më të mëdha që kanë nxjerrë futbolli shqiptar. Kanë dhënë ata përgjegjësi. Patjetër. Sepse kanë, siç kanë pasur lavdinë e dikurshme, në një farë mënyre duhet të kenë përgjegjësi. Edhe për politikën që duhet ndjeki. Nuk duhet hyrë në atë botë, po më thënë drejtën këto figura që ju përmendni që kanë luajtur për shkak të futbollit, më duket normale për ata. Më apatike në këtë vend, paktën për futbollin. Kjo është problemi pra. Komentojnë vetëm se si luan një ekip apo një ekip tjetër, nuk e kuptojnë fare, kanë përshtypje se çfarë po ndodh. Pikrisht me realitetin e futbollit shqiptar, po edhe sportit shqiptar. Po, Fabian, një koment shumë shkurt për këtë gjarë. Në gjithë këtë histori, nuk është gjë e re që kushdo zyrtar në këtë vend që zë një zyrë shteti, partije, federate, nuk del nga jo zyrë dhe konsideron pronë private, nuk është çudi fare që këta pushtetarët që kanë marë çdo lloj pushteti duan të marrin dhe ato që kanë mbetur. Unë e shikoj këtë ngjarje, shikoj vetëm një aspekt të ri, agresivitetin e politikës dhe sa keq po vete gjithmonë po përkeqësohet pra kjo mënyra e të bërit politik. Kjo ngjarje që nuk është vetëm një garë sportive, tani kishin një përgjim, kishim dje një shpërthim, pra duket sikur po bëhet më e madhe se ç'meriton. Këtë desha të thosha. Partia Socialiste ka dashur ta marri edhe përpara 4 vitesh dominimin në Federatën Shqiptare. Madje në atë kohë ka qenë vet Edi Rama në krye të kësaj përpjekje. Dhe Edi Rama nuk e bëri që t'i çonte kundërshtarit tatimet. Tani kjo kërcet çdo tatimet që vete pikërisht ditën që zihet Erjon Veliaj me Armando Dukën.
Edi Rama nuk doli formalisht për para 4 vitesh, nuk doli asnjëherë në televizor dhe të bënd të fushat dhe të shante njërin kandidat dhe të merte në mbrojtje kandidatin tjetër dhe pse e kishte deputet. Erjon Velia ka dalë për para 10 ditesh për ertë parë në televizor dhe ka filluar haptazi një fushat për një çështje që nuk kuptohet se ku është lidhja e kryetarit bashkisë së Tiranës. Jo, si aksioneri i klubit Tirana, thotë atëre të dali edhe Voltana Ademi edhe të gjithë kryetarët e bashkive se janë të gjithë aksionerë. Nuk ka kuptim. Domethënë, këtu është një provë që gjërat sa vjen dhe përkeqësohen. Domethënë, një njeri i ri për erë të 6-a të 7 në krye të FSHF-s dhe me siguri do ri edhe për të erën e 8, ky njeriu tjetër që s'ka pothuajse asnjë lidhje, që i ka të gjithë pushtetet, është shumë agresiv, është shumë jo ligjor në mënyrën se si bën politikë, është shumë arrogant në mënyrën se si do të arrijë qëllimet e tija, edhe se vetë shefi i tij. Domethënë, gjërat në këtë vend vinë gjithmonë në përkeqësim dhe vinë pikërisht prej mënyrës se si po bëhet politika. Po kandidon. Ky njeriu që i do procedurat shumë, ky ka 2 vjet nuk bën mbledhje të Këshillit Bashkiak. E dini ju? Ky që vdes për procedurën edhe është çuditë. Ky e ka detyrim ta mbledhë Këshillin Bashkiak një herë në muaj. Ka 2 vjet nuk e mbledh se thotë kemi pandemi. Tani mund të flasë ky për procedura dhe për zgjedhje. Mos e bën online. Nuk e bën me se bën as online. S'ka mundsi. Teknikisht jo. Teknikisht ka. Unë jam antar i Këshillit Bashkiak. As online nuk bëhet? Nuk bën. Si o thëtë asnjëherë. Vetëm dërgon materialet, ka 60 këshilltarë në komandë, ata do dërgojnë votën pro dhe as nuk diskutohen aktet, as nuk debatohet mbi aktet, ndërkohë që Këshilli Bashkiak është një organ i cili po aq thelbësor sa ka votimin, ka edhe diskutimin e akteve, është si parlamenti. Okay, është njësoj si kur deputetet vetëm të votojnë ligje dhe të mos kenë drejti debatojnë ato. Shumë shkurt, shumë shkurt, po. Këtë situatë fatikisht unë normalisht e shikoj si një luftë për pushtet, duke qartë që majorancë me anë të... Tani ju të bashës nuk duhet jeni me dukën, pak. Unë flas për mendimin ti personal dhe jo mendimin e bashës. Në rast të konkret është luftë për pushtet. Normalisht që kërkohet merret dhe ky ishull i fundit fatikisht në pushtetit që përkthehet normalisht pushtet për para në rast të konkret, dihen të ardhurat fatikisht që ka Federata Shqiptare e Futbollit, dihet gjithë situata, por nga ana tjetër unë do të thoja që pavarësisht i faktit që jam totalisht kundër kësaj mënyre, siç e thanë edhe para folsit në rast të konkret, do të thoja që edhe një situatë e tillë ekstra legje fatikisht që ka pikërisht Federata Shqiptare e Futbollit, e cila është absolutisht një simbioz, do thoja, gjithë organeve të tjera të futbollit edhe ran global. Pa. Skandalet e pafund që ka UEFA, FIFA, po nuk po merrem fare me këtë se është do donim këtu një emision të tërë në rast të konkret. Do thoja është bërë një situatë e tillë që është e pamundur faktikisht që edhe ta thyesh zotin Duka. Po, është i pacënueshëm, po thoni, me vot. Sepse tashmë dhe ato personat të cilët kërkojnë tashmë ti zën vendin, janë viktime të veprimeve që kanë bërë në të kaluarën. Marrim Prodanin, Marim Shako Hoxhin, i cili ishte nga ato persona që, po themi, i dha aty gamardarën e shpëtimit para disa kohësh për qenë. Ka ndryshuar statutin ashtu si që duan ata. Nëse do duan, minimalisti që thanë e para folësit, mjafton që të kuvizohen mandatet. Këti limit i mandatës ishte zgjidhë këtë problem. Që se bërë atë bashkë e ruaj, për shumë, atë bashkë e nuk e ka bërë, nuk po marë për sport. Po jo vetëm, ka bërë dhe disa ndryshime, fatikisht statut, në momenti që ishte Zoti Fino, Indiri Fino, që më pas, sepse kushinon, që cënoheshin nga personat veçantë, bënë disa ndryshime statut që më pas ratifikoheshin edhe nga UEFA, sepse zotëria është edhe antar, një nga nënda antarët e komitetit ekzekutiv të UEFA-s. Nuk është është personazh ka pozicion shumë të lartë. Për shembull, nëse cënoheshin nga personat futbollistët më të mirë që ne kishim jashtë vendit, Tare, Vata e të tjerë, u bë një ndryshim në statut që të bësh president, duhet që 3 vitet e fundit të kesh qëndruar në Shqipëri. Kaloi kjo fazë. Më pas u cënua nga politika që shumë politikan, siç ishte Zoti Fina, mos merrni pjesë. Duhet që 3 vitet e fundit mos kishte asnjë lloj aktiviteti politik dhe të kishte marrë pjesë në organizatë apo shoqatë politike. Pra duke e bënë në kostume sipas të gjithë këta i thonë pasës vet. Peqë si urna, dhe në rast të konkret, jemi në këtë situatë që janë bërë të tillë. Kanë statutin e vet, edhe madje shumë interesante. Po të kosh këtë kohë, po bëjmë një emision për çdo statut. Shqyqyr zonë, në kuptimi që e kemi bërë statutin e PD-s nga fundimit dhe në fund, pashmo statutin e FSHF-s. A i kam betur edhe u si emision të apojnë statut. Në rast të konkret, pra, është bërë e tilë që është bërë pëthuj se pa mundur, por edhe këto veprimet e fundit dhe thohet policisë, unë besoj që do
po themi do të zgjidhet. Se po vruhet shumë kjo ngjarje me situatë që të shikojmë që këtë incident me nuk e di çfarë po ndodh andaj këtej. Do shikojmë nëse ka realisht një procedurë si mandat. Po bëhet si unë nuk e quaj dot më përgjim. Çështë vogël këtu. Nuk po quaj dot më përgjim. Çështë momenti që zotria pranon dhe nuk po themi është kundër, pra i qëndron pik për pik, fjalë për fjalë. Mesazh si Vali Dukës. Çfarë ka thënë? S'është më përgjim. Është deklaratë e till publike, ka kamëruar këtu. Okej. Okay. Ai qëndron aty. Pavarësisht se ti, jo për këtë jo, mos ndaj. Okej, datë, atë publicitet. Se dinte që do ditë. Jo, pavarësisht që kjo i qëndron, po them, pra e ka konfirmuar. Është i fortë ai ushtrim, ai do të. Publicitet deri kthehemi, një nga elementet që dje na ka bërë të qartë kryeministri Rama është se ai do ta zgjidhë presidentin me këshillim kombëtar, jo më me Partinë Demokratike siç ai e kishte venduar disa muaj më parë. Te ky moment do rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, jemi rreth 20 minuta me të ftuarit, një nga temat më interesante të kësaj jave dhe që do të besoj do të jetë shumë interesante në javën e vijim është zgjedhja e presidentit të ri që sipas kryeministit Rama do të zgjidhet nga Partia Socialiste në këshillim me qytetarët. Pra në kuadër të asaj që majoranca ka ndërmarr tashmë këshillimi kombëtar. Pra, edhe presidenti, jo më me opozitën siç ishte menduar disa javë më parë përpara krizës së Partisë Demokratike, por me qytetarët. Le të ndjekim Ramën se si e shprehur dje në grupin parlamentar socialist dhe rikthehemi në studio. Në prill, do të duhet zgjedhim presidentin e Republikës. Komplikimi skajshëm i situatës me krijimin e dy partive demokratike, na e bënd vështirë të gjejmë adresën se ku ta kërkojmë dialogun me opozitën parlamentare, por në ndërkohë ne duhet mendojmë për mënyrën se si mund të këshillohemi me qytetarët edhe për këtë vendimarje. Dhe në një mënyrë apo në një tjetër duhet gjejmë rrugën për të mbledhur opinionet e njerëzve lidhur me figurën e presidentit apo të presidentes së re të Republikës. Do të gjendet mes nesh këtu në teritorin e Republikës së Shqipërisë apo në teritorin shpirtëror të kombit ton, se mund të jetë edhe jashtë Republikës së Shqipërisë. Kjo pra ishte deklarata e Ramës, ta nisim me ju Malko, çfarë lexuat, si e lexuat ato, cili është qëllimi ose si mendoni ju, si e mendon Rama presidentin e ri? E ka zgjedhur tashmë? Tani, se kush është emri është e parëndësishme sot. Kush është mënyra për ta zgjedhur është çështë e rëndësishme. Po. Dhe ajo që tha Rama, është e trisht. Pse? Po, është e trisht. Është një gënjeshtër prap, ne, do të thënë, flitet në emër të popullit, në emër të demokracisë. Gjithë diskutimi është kush i bën rregullat e lojës dhe kush është gjyqtari. Po, pra, po të përndryhoj pak, po ndjek dhe zgjedhja e presidentit në Itali është diçka fantastike se janë pafund kandidat dhe nuk është asgjë e sigurt, nuk është asgjë e shkruar që do vendoset ky dhe pikë. Po nuk ka rëndësi kjo, nuk ka rëndësi kjo. Rëndësi ka kush është mekanizmi që do të bëjë zgjedhjen. Pra ne duhet shkojmë mirë te një sistem që ofron, le të themi, mënyrën më të mirë të mundshme të zgjedhjes, pra mënyrën më demokratike të mundshme dhe që pasqyron vullnetin më të mirë të mundshëm të shumicës, pra atyre që do votojnë. Ky është diskutimi. Ai që propozon Rama është tallësh. Thot, unë do ju pyes juve, ju do më ktheni përgjigje mua, unë do gjykoj si janë përgjigjet tuaja, pastaj unë do them dhe ne duhet besojmë. Po pse ta bëj kështu? Le thot kë kanë mend. E mbaroi diskutimi. Pra ku është transparenca? Ka një element demokratik që është kryesor. Pra është transparenca, minimalisht për procesin. Ku është në këtë diskutim? Pyetësori? S'është pyetësori. Ne kemi kohë që diskutojmë që zgjedhja e presidentit në Republikën tonë është një model me probleme. Sepse e ka treguar koha në vazhdimësi dhe rasti fundit i Ilir Metës e ka treguar që edhe më herët, por po themi, o kanë qenë kukulla në 100% dorën atij që i ka vënë, po themi, o kanë qenë të njëanshëm. Kemi rastin e Metës ku vetëm në pozicionin e presidentit nuk ka qëndruar siç duhet, sepse nuk ka qenë i barazë larguar mbi palët. Ka qenë një gjysmë kryetari i LSI-s apo gjysmë përfaqësues i opozitës. Nuk i takon ti ishte kështu. Domethënë po donte të bënte politikanit, kishte lënë postin, kishte marrë kryetarin e partisë. Dhe kjo do kishte qenë ndershme dhe të kishte bërë shëndonte. Pra nga kjo pikpamje ne duhet gjejmë një mekanizëm. Dhe kjo nuk është zgjidhje, kjo është kalosh rradhën. Pra kjo që po ndodh është kalosh rradhën. Po kalosh rradhën se kryeministri i ka votat. 74. Jo, ka i problem të madh. Nuk do ta marri përgjegjësinë 100% që e vura unë me le themi me veton time, me që unë i kam votat. Do ta shesi si konsensus sepse kjo është fryma kushtetutës, e kushtetutës. Fryma e kushtetutës është që presidenti është konsensual. Pamarsisht se ti mund të kesh vota. Po, jep
edhe zgjidhje në rastet kur s'ka konsensus, pra mbas disa raundeve që mund ta zgjidhë majoranca me shumicë të thjesht, pra për dal një rrugë shpëtimi në rastin kur s'ka konsensus, por parimi fryma kushtetutës është me konsensus. Ka ardhur koha është diskutuar me kohë, por ka ardhur koha për të vendosur jo vetëm për presidentin, por edhe më thellë, që presidenti i Republikës duhet zgjidhet me votë drejt për drejt nga ky nga populli. Pra në këtë rast japim dhe një kompetencë çik më shumë se s'na prishnë i punë. Po thënë, le ta diskutojmë këtë, le të ketë frymë diskutimi për këtë çështje. Por është një mënyrë për të dalë nga bipolarizmi që ka pasur Shqipëria për 30 vjet midis dy partive. O e vinte njëri, o e vinte tjetri, të dy e dini që vinin me rotacion 4 apo 8 vjet njëri apo tjetri, dihet që lokma ime e pushtetit do jetë kur të vijnë nga populli. Është ndryshe. Ja, do dy partitë shkonin. Nuk ka jo, nga vot nga populli nëse dim kush kandidon. Gjej mekanizmin të japë shansin të kandidojnë dhe të tjerë. Dhe nuk e dim një njerëz që zgjidhet me vot drejt për drejt se ka borxh as njeriu në politik. Një njerëz që zgjidhet me vot drejt për drejt në atë pozicion i ka borxh vetëm atyre që kanë që kanë votuar. Pra ne japim shans këtij pozicioni të presidentit për të qenë më lojal me zgjedhësit dhe me interesin kombëtar. Kjo që në këtë pikë do ta jap prap fjalën zotin Nesturi. Mendoj se kjo është edhe në bazë situatës në cilën po, jo është politika shqiptare. Pse jo, pyetja është pse hoqi dorë Rama nga në një lloj dëshirë që ai kishte për ta zgjedhur me Lulzim Bashën, përderisa Lulzim Basha është lideri zyrtar i PD-s. Ka të bëjë me situatën politike në cilën ndodhem. Po. Do të thonë, opozita dhe PD-ja veçanti është një krizë shumë thellë. Një krizë që kanë bënë pozicion për godinën, për vulën, për gjërat dhe nuk dihet si do të jetë ardhmja e saj. Po. Kush do jetë nga do anoj peshorja, do më thënë, e gravitetit politik, sepse nëse kemi një qarje, normali do më thënë që janë të pa qarta vetë e gulibre dhe brëndshme të partijës demokratike. Kështu që në këto situatë, është normali do më thënë që nuk mund, po të bëj konsensus me Bashën, është do të quaj pala tjetër si një provokim dhe... Po le të quaj? Dakor, më dakor. Në fundit të Rama ja ka kërkuar vet Bashës shkëputur nga Berisha. Do të jetë një argument i cili do të përdoret. Do përdoret që Basha është i shitur ke Rama dhe që të dy janë ata të cilët po luajn në këtë gjë. Realisht Rama nuk po tenton dhe nuk dëshiron që të futet në këtë lloj debati që ka përfshirë Partinë Demokratike. Kështu që realisht sensi cilin ka gjetur për të bërë atë që quhet konsultim, pra nuk po e bën me opozitën sepse realisht nuk dihet se kush është opozita sot dhe nuk e dim se si do të jetë nesër, është ende proces. Atëherë po i drejtohet qytetarit. Ç'do bëjmë me qytetarin? Ky është një formë e cila realisht e përkthyer në vota nuk do të thotë absolutisht asgjë, sepse në fund të fundit janë deputetët ata që do ngrenë kartonin për pro apo kundër aty. Mos gaboj, ideja Ramës është që ta shtojë edhe një pyetje tjetër kam përshtypjen, a si e kuptoni ju? Jo. Se ai tha me këshillim kombëtar tha do ta bëjmë, siç pak a shumë këtë iniciativë që ka ndërmarr me këshillim kombëtar do zgjidhë presidentin e ri. Çiko, realisht kjo nuk është hera e parë që Rama operon në këtë mënyrë. Edhe përsa i përket mënyrës përpara zgjedhjeve, kishte pyetësor në cili drejtoi qytetarëve, elektoratit e tjerë e tjerë për mënyrën se si mund qeveriste, si mund përzgjidheshin kandidatët, cilat mund të ishin pikat në cilat do të synojë një mandat i ri e tjerë e tjerë. Pra, kemi të bëjmë me të njëjtën logjikë dhe me të njëjtën formulë, cilën e ka operuar edhe më përpara. Kështu që pavarësisht fakteve, unë mendoj që kjo është një lloj dalje, sepse jemi në kushtet e një situate e cila mund të prevalojë shumë shpejt, sepse nuk dihet edhe si do jetë edhe gjykimi apo vendimi i gjykatës kushtetuese. Po. Dhe në rast se vendimi i gjykatës kushtetuese është për shkarkimin tjetër, po. Për shkarkimin e Metës, atëherë çështja e presidentit të Republikës është e shtruar direkt, imediate. Kështu që në rastin e parë, më së pari, duke mos mbatur mos interlokutor tjerë në parlament, pasi nuk dihen ende balancat, është normale domethënë që as ka pse tua kërkoj atyre. Sensi i mënyra se si janë përzgjedhur presidentët pak a shumë kanë qenë o konsensual
ose të vendosur nga partitë politike. Okay. Nga ana e PS-s, realisht kemi vetëm zotin Mejdani i cili është vendosur si përfaqësues i forcës politike që përfaqëson PS-ja. Kurse gjithë të tjerët kanë qenë ose të vendosur nga PD-ja, që kanë qenë sakti ka qenë. Ose kanë qenë konsensual, domos i zgjidhje politike, si për shembull presidenti Mojsiu apo rastet tjera. Zoti Topullaj, pak të kuptoj pak skemën e Ramës, sepse publiku do të kuptoj. Rama i ofron Bashës mundësinë për të zgjedhur presidentin, Basha largon Berishën dhe është i çliruar, tani Rama të rriqet. Pse është rrequr Rama nga bashkëpunimi me Bashën në këtë pikë, sipas jush? Si e lexoni ju? Po unë nuk e di sa është tërhequr sepse duhet parë gjithë procesi deri në fund. Por sigurisht, a ju mendoni që mund të jetë një kandidaturë e fshehtë mes tyre? Po unë si nuk e dim si do procedohet deri në fund, sepse sa ka nisur ky proces, por nuk asnjëri nga ne nuk e vën dyshim që Rama në të gjithë këtë situatë që është krijuar brenda opozitës shqiptare, është njeriu që do dojë të përfitojë maksimalisht nga kjo gjë. Dhe një nga gjërat që ai mund të përfitojë është pikërisht arsyetimi që sigurisht unë do ta zgjidhja me opozitën dhe do kisha pra predispozitën për ta zgjedhur me opozitën, po kur unë nuk e di se kush është opozita, sepse jo, këta janë. Opozita është e qartë. Duke jo, nuk është e qartë opozita. Janë të gjithë. Një sekondë, ka problem. Opozita janë të gjithë. Jo, një sekondë. Opozita është kush është opozita kryesore? Kryesore, është opozita e Lulzi Bashës ka mbi 30 deputetë. Dakor. Jo ka rëndësi kjo, kush ka deputetët parlament. Shiko. Opozita e Lulzim Bashës ka vërtet 30 deputet, po opozita është një çështje dinamike, nëse ne vemi në zgjedhjet e 6 marsit dhe kandidatët e Sali Berishës. Ka lidhje me zgjedhjet, lutem. Ka lidhje me parlamentin. Nëse ti kërkon. Gjithë kanë lidhje me njëra për kanë lidhje ato si parlament, kanë lidhje. Do shkosh me grupin më të madh opozitar. Si kanë lidhje? Dale se është dinamike situata se. Kanë grupi më i madh parlament. Kemi të bëjmë një proces. Ka më shumë në opozitë. Ka më shumë votues. Pra konsensusi shumë popullor të jetë më i gjerë. Në momentin që se njëri thotë Rama ka shumë votues, ai ka le deputet, pa ato deputet. Nëse Basha ka 30 deputet. Po. Por në realitet sot në opinion publik po, sot ai po flasim për dje, ata janë të dieshmit. Por ne po flasim sot do zgjidhet. Qënd si ka i ka 30 deputet. Po nëse këta 30 deputet në realitet nuk përfaqësojnë më as 5% të elektoratit, po ku është ime që votuesit janë më duar. Po pra, dakor, ne do të ecim me shifrat në parlament. Jo, po perceptim, po perceptim është, pra po të jetë për numra, Rama s'ka nevojë për numra fare, sepse në fund do të zgjidhet vetë. Pra çështja është, nëse do shkojmë për konsensus, atëherë konsensusi do ta shohësh de facto, nuk do të shohësh prapë de jure se ka 30 deputet. Do të shohësh kush përfaqëson frymën më të rëndësishme dhe në farë mënyrë nuk duhet përjashtuar dhe edhe ajo pjesë më e vogël e opozitës. Pra njëri ka 30, tjetri ka 15. Dhe 15 që do merret konsiderat për të negociuar sepse përfaqëson një pjesë të madhe prapë dhe ajo. Kjo që këtë pikë pamje. Po, të vëllai, ky është konsensus. E tërë historia e kësaj gjëje është që i është dhënë mundësia Edi Ramës që edhe një gjë e cila do të ishte normale që ai të futeshë në diskutim me opozitën, ai të mundi shmanget këtij procesi dhe të mund të nxjerrë një njerëz që e ka plotësisht të tijën, pa e ndar fare as me opozitën, duke qenë se opozita është në këtë situatë, ku njëri thot kam 30 deputet shumicën e deputetëve. Po njëri thot tani. Tjetri, po dakord, pra i ka 30 deputet, tjetri thot un kam marr zgjedhësit se po bën zgjedhje. Zgjedhësit s'kam punë me zgjedhësit, un kam punë me deputetën parlament. Ata e zgjedhin presidentin. Pa ata deputetët të zgjedhësit i kanë bërë. Ata janë përfaqësuar, ata 30 deputet kanë njerëz të tyre në teren. Thot me konsensus e ka fjalën me konsensus politik. Po, kur ne jemi demokraci përfaqësuese, përfaqësimi është parlament, ju e dini shumë mirë. Po, pa, përderisa është parlament, atë është grupi. A është shumic faktike? Po, është pyetja pse po i shket Rama? A është shumic? Sa e përgjegjësie për të folur me grupin të madh nga situata. Se të dy palët kanë të drejtë në fakt. Berisha thotë që un kam njerëzit, kam shumë mbështetje popullore se kanë ndryshuar gjërat. U mbyll 25 prilli ishin bashkë, thotë Berisha. Tani mbas 25 prillit jam un opozita kryesore. Dhe ky thotë sa ta gjej un se kush është kryesori? Po e shfrytëzoi edhe këtë rast për ta vendosur vetë, është shumë e thjeshtë. Problemi është këta që ja kanë lënë këtë mundësi se kushdo të ishte në vend Ramës, kushdo të ishte. Fatikisht kam një mendim tjetër, e kam thënë edhe herës kaluar që në rastin konkret kjo gjitha kjo është në vazhdim një politike populiste që fatikisht zoti Rama ka bërë dhe vazhdon të bëjë. Edhe në rastin konkret ka futur edhe një pikë më shumë për sa i përket të këshillimit kombëtar, siç e quhen ai. Por ta zgjedhur gjoja populli, njerëzit e thjeshtë
se kush do të jetë kandidati për president. Po, po t'ua bëj pyetje, Lulzim Basha, duhet të komentoj këtë moment. Ta mbaroj edhe këtë se unë besoj që nuk intereson fare atë. Edi Ramës nuk intereson fare as çfarë mendon Lulzim Basha, as çfarë mendon Berisha. Besoj që në subkonsciencën e tij e ka një kandidat dhe do të shikojmë shumë shpejt se kush do të jetë. Nëse do ta kishte këtë merak realisht në kuptimin për popullin, për qytetarët, do ta bënte demokracinë drejt për drejt, të ndryshonte të kushtetutën, të zgjidhte presidentin nga populli, por kjo do të hapte fatikisht një spiralë të rrezikshme në kuptimin e cënimit të rolit të parlamentarizmit në rastin konkret, sepse do shkonim drejt një republike do thoja presidenciale apo semi-presidenciale në rastin konkret. Mund të kishte një cënim. Mos gabojmë, Maqedonia ka kështu, Kosova e ka zgjedhur. Në momentin ka një diçka, në momentin që zgjidhet nga populli normalisht nuk mund ta lësh pikërisht me këto kompetenca do thoja dekorata honorifike që ka sot. Pra, politiket dy kompetenca s'ka asnjë problem. Po shpjegoj, një person që zgjidhet drejt për drejt nga populli, siç është presidenti, normalisht nuk mund të ketë këtë lloj kompetence. Është e pamundur në rastin konkret. Dhe ka një element tjetër që është shumë e rëndësishme fatikisht në Shqipëri. Ne kemi edhe diçka, ju përmendët rastin e Italisë fatikisht që pikërisht ato ditë po zgjidhet presidentin. Ne kemi dështuar në shumë fusha, por sidomos për mendimin tim për sa i përket zgjedhjes si presidenti të vërtet burr shteti, në këto 30 vjet absolutisht kemi dështuar. Nuk e di, i shoh shumë të largët për të pasur një figurë si Scalfaro, Cossiga, Napolitano, i fundit Mattarella, madje ato kërkojnë të ikin dhe po themi senatorët të parlamentarisë bipartizan po kërkojnë që të qëndrojnë akoma atyre atyra. Kurse tu tek ne do duhet që të tërheqësh me zor që të heqësh ose të pamundur. Sepse kemi edhe një problem tjetër, për mendimin tim. Ja bëj ashtu si ja bëri Basha Berishës. Jo, po i merrem me këtë. Jo vetëm kaq, por i zgjidhëm edhe pak të ri. Duke i zgjedhur të ri, normalisht mbaron shpejt 4 vjeçari, dhe këta kërkojnë të kthehen në llogoret e politikës. Është totalisht e gabuar, sepse koncepti e keni të kraja, e keni me mjetën duket. Majë, jo, e kam e burgjësi shani. Do ta shpjegoj. Unë mendoj, dhe kështu është pak të në skakirën, do thoja, edhe botërore, që maja e karrierës së një politikani do të ishte presidenca e Republikës. Do duhet një ndryshim ligjor. Nuk mund të kthehet në llogaret politike duke shaqur, duke bërë. Nuk mendoj që është. Mjafton që presidenti jetë mbi 60 vjeç edhe zgjidhet. Jo vetëm ajo, ka herë të vjetë. Nëse keni dëgjuar Edi Ramën, ka herë të një provokim tjetër që ndoshta mund të edhe mos jetë me banim në Shqipëri. Po. Fatikisht kushtetuta. Është thjesht provokim për mendim. Kushtetuta e ndalon që duhet jetë 10 vitet e fundit të jetë me qëndrim fatikisht në Shqipëri. Kështu që do shta ka gjetur dikë që mund të jetë edhe kështu, po në rastin konkret, pra mosha mbi 40 vjet etj etj, nuk po merrem me këtë. Është totalisht e gabuar në rastin konkret. Unë mendoj që nuk intereson fare çfarë mendon Basha. Po ju si PD nuk jeni të interesuar për presidentin? Në rastin konkret, unë ka hall tjetër. Se ka realisht po e them në mënyrë shumë sportive, ne aktualisht jemi më të interesuar të zgjidhim ato problemet tona. Pikërisht pra. Sa as Basha nuk i intereson më të çështja presidenciale. Jo, dakor, dakor. Ka një të vërtetë. As Basha as Berisha nuk kanë kompetencë mi distyrë. Ka të bëjë me faktin se si një angazhuar totalisht ose një individ. Veten karrierën e tij politike bëhet president, pastaj kthehet edhe merr përsipër çka të bëhet prap deputet, të bëhet kërkon të bëhet deputet, bëhet një gjë. Po ka një arsye shumë të thjeshtë. Ka mungu sistemi i meritokracisë. Prandaj e bëra. Dhe kjo, patjetër. Sepse ato vende që kanë traditë, sepse lidhet thellësisht me traditën, e dinë që për të vajtur në maj, ti duhet kalosh një rrugë gjatë. Do të bësh gazetë. Me prova, me karrierë, me konkurim. Do të shkosh të caktoj pak. Përveç Mojsiut, i cili arriti aty dhe nuk u përfshi më, të gjithë kanë tentuar të merren me politikë. Dhe ka dështuar deri. Ka tentoi Berisha dhe arriti të merren me politikë. Pastaj Mejdani dhe ai tentoi të merrte PS-n. Pastaj të gjithë të tjerë. Është parim. Pra nëse do flasësh për demokracitë perëndimore, është parim. Nuk bëhet fjalë vetëm për presidentin e Republikës, që është Maja. Po nëse do shkosh në jurisprudencë, nuk mund të jesh gjykata kushtetuese, le të themi, është niveli më i lartë i karrierës juridike në jurisprudencë që mund të bëj dikush, pra një gjyqësor i cili merret. Nuk mund të bësh as antar i gjykatës kushtetuese, as kryetar i gjykatës kushtetuese në Amerikë, në Gjermani apo diku tjetër dhe pastaj të tentosh të kthesh e të bësh antarin një gjykate nivelit më të ulët, nuk mund të ndodhi, sepse konsiderohet maksimumi i karrierës dhe statusi më i lartë. Po t'jam një shembull, në Amerikë, për gjykatën amerikane, kryetari i gjykatës, para disa vjetësh, ishte 80 e kusur vjeç. Kishte kaq vite, domethënë ishte kulmi i karrierës dhe një nga juristët më me emër të vendit.
nuk guxon të njëri ti thoshte, kishte për efekt moshës, kishte filluar shkonte në punë, jo për ditë po themi ne, dhe nuk guxon të askush të vente në diskutim faktin, që ne mund të marim konsideratit dhe themi të ashkarkojmë, sepse ishte personalitet. Personalit, dhe jo, do të vendosë të vetë kur të thoshtë të përdikur, sepse ishte qështë eksperiencë, tradite, në dhe në momenti që ta unë mund të ndjekë më... Ata dresa dhe desi nuk ikin, po. Po, më, kjo është logika dhe ti kur shkon në këtë rukëtim, pra kur institucionet e një vëndi, kultura e një vëndi, tradita e një vëndi, bën për zgjedhjen, pra mekanizmi kryesor ka konkurencen, dhe për mora Amerikën, sepse është shëmbullim më tipik i kësaj pune. Në qëse do thoja për në Evropë, do thoja Anglia. E njëta logikë, le themi po, Anglo-Saxonë, Common Law, që shkon. Pra, në qëse ti ndjek këtë parim, konkurencën dhe meritokracinë, gjithë të diskutime bien, pra, donë, këtu mbaron. Për që u sugjerimi im që duhet t'jesh 60 vjeç e lartë, ti jesh po nuk do ta kufizon të kjo, do vinë të prapë, po ta shpjegoj, e di që do ndodhte. 65 nuk ka më, po ne nuk e kemi, atëre, e di kush është problemi. Problemi nuk është, ne nuk e kemi hallin se presidenti po na kërkon të kthehet dhe po bëka prap deputet se kjo mos të jetë fare. Mua po, mua unë kam hallin. A është presidenti statura e duhur? Pse mund të jetë 60 vjet dhe mund të jetë një kukull. Pra diskutimi është si do e përzgjedhim këtë. Dhe në një vend ku ne nuk elçojmë postin, ku kryetarët e partive që kanë monopol tyre të mëdhajave, që duan këdo që të vend ta vendosin vetë, ta vendosin nën vetë, më të paafse vetja, më të pa zotin, ta kenë kontrolluar. Si të shpëtojnë për kësaj? Atë ka vetëm një mënyrë. Pse thash nuk mbështeton sistemi apo bëjmë gjysmën presidenciale? Po ta heqim nga këta, çoja popullit ta votoj. Pse? Është një mënyrë për të shpëtuar nga kjo. Pra kjo kjo që vajtin mend tash, do e koment për Koment Rumet, është një fjali. Meta presidenti i mirë i keq apo çka? Dgjaj, unë për Metën kam bajë unë te kjo i mirë i keq apo kështu unë s'dua të merrem, unë di them që ai ka dalë. Unë dua jo, i mirë i keq s'dua ti komentoj kështu. Unë them ai ka dalë shpeshherë nga detyra e presidentit, ka qenë një anshëm dhe kushtetuta e përcakton qartësisht që presidenti është mbi palët dhe duhet të jetë i barazë larguar dhe garantues i unitetit kombëtar. Pra, i stabilitetit dhe unitetit. A duhet shkarkohet apo? A duhet shkarkohet? Dgjaj, për të mos ta paragjykuar, unë para një muaji e ca kur mori vendimin një muaj kur mori vendimin gjykata kushtetuese për zgjedhjet, nëse të kujtohet rasti që kemi diskutuar këtu, dhe të kam thënë, vendimi i gjykatës ndër të tjera la të hapur një çështje, pra mungesa e shqyrtimit themel dhe jo kompetencës. Nuk po të kishte prekur themelin, do të kishte prekur disa nga çështjet, të paktën njërin nga çështjet për cilën Meta akuzohet nga majoranca për të shkarkuar. Dhe po të ishte shprehur për të, Meta në vendimin e gjykatës si do të jetë së shpejti, në mënyrë absolute nuk ishte sidomos se do të vendosur një standard dhe Meta duhet të ishte hequr. Fakti që nuk u shpreh ndër të tjera, mendova që mund të ishte një mjet për t'u shmangur dhe asaj çfarë do ndodhte dhe ndoshta Meta nuk shkarkohet. Pra ambientin time i mirë i keq. Jo, dakord. Atë do të themi që do të themi asaj. Pra parashikimi juaj që nuk shkarkohet. Do të themi gjë tjetër për i mirë i keq që ta mbyll. Parashikimi që ndoshta nuk shkarkohet, s'vet dorën zjarr për këtë po besoj. Në këtë vend, jo vetë Meta, Rama, Berisha, Basha, Meta, janë gjithë këqi, e kanë mbyllë ciklin politik. Pra, stop, ball, unë nuk e di se si do e zgjidhim, mua më pëlqen, kemi folur, po ka një qëndrim, e di që vjen mirë PD, kanë filluar të flasin këshu, disa, okay. Halli Bashës do jetë mbas zgjedhjeve. Mbahemën këtë, do i kujtoj. Halli Bashës, po ka filluar të flasin. Ne duhet të shpëtojmë dalin nga kjo. Këto zgjedhje të pjesshme, të lutem për ta mbyllur, nuk mund të jepni shansin gjithë për të konkuruar sepse u vendosën shumë shpejt, kandidat pavarur se partitë vogla mund mos bëheshin dot gati. Por po të ishin zgjedhjet përgjithshme, unë do të trishtohesha nëse ne do shifshim këtë situatë do hyni vetëm ta kandidat. Se partitë e vjetra të vogla, cilat Berisha nga e djatha i mbante në xhep apo nga e mbajta i mbante Rama nuk prodhojnë gjë. Kanë kryetar me vulë. Unë shpresoj shumë që zgjedhjet e tjera për një vit, kjo kohë tjetër e mjaftueshme, që gjitha energji që unë e diskutoj sa herë jam këtu, të rinj, nuk e kam në mosh. Okay, njerë, se, po, me potencial, me ambicie tjetër, me ide të tjera që dalin jashtë këtij qertullit të qelbur, sigurisht kanë shansin të kandidojnë atë shkaj. Faleminderit Marko, shumë shkurt në Sturi, shkarkohet apo jo Meta? Këto nuk e di, ka gjykata kushtetuese në dorë. Gjithsesi ajo që dua të them unë është fakti tjetër, domethënë që jo, vetëm diçka se nuk po flasim për gjykatën supreme të Amerikës, se ajo është gjykatë me shumë pikpyetje, kështu që një komentë mund ta japim. Besoj se nuk na nuk do na godisë gjykata kushtetuese. Një pjesë e tyre madje janë dhe një nivel jo shumë në cilësi në nivelin e duhur të jurisprudencës. Kështu që shiko, realisht, mund ta gjykojmë gjykatën kushtetuese. Realisht për shumë debatet që kanë qenë është domethënë që fillonin të ndanin
t'i ndanin antarët të gjykatës kushtetuese, do të thonë si do votojë njëri i kujtës tjetri etj etj. Dhe kjo gjë nuk pëlqen. Ajo që unë do të desha ishte pikërisht domethënë që të hynë me themel një gjykimi për t'i dhënë profesionalisht një gjykim dhe një vendim të qartë, domethënë për këtë gjë, dhe jo thjesht në sensin e ndarjes së kaheve se kush i ka vendosur, njëra palë apo tjetra, presidenca, majoranca apo tjetra nuk ka rëndësi. Kështu që në këtë aspekt do doja realisht domethënë që gjithë këtë diskutim mos bëhej, por që të merrem mirë qen gjithçka domethënë mbi bazën e provave dhe mbi bazën e gjykimit që ata mendojnë se duhet të ketë. Unë gjithmonë e kam thënë këtë gjë, që një president realisht nuk mund të shkoj në gjykimin e gjykatës kushtetuese. Gjithmonë kjo është anashkaluar, sepse vetë presidenti ka përgjegjësinë e vetë politike spari, që të mos shkoj gjykohet në gjykatë lidhur me shkarkimin e tij apo jo. Gjithmonë ka ndodhur që jepet dorë heqja. Prandaj ka ndodhur për të mos vaj deri këtu. Tani, çështja që t'ia lejnë dorë gjykatës është një mënyrë për ta pasur, për ta lënë litarin jashtë, dhe sherri prap ka për qenë aty edhe për ta pasur një argument pastaj për të rifutur dhe një politik. Do bëllaj shumë shkurt, një fjali, shkarkohet apo jo? Po, asu nuk e di a shkarkohet. Po, pse unë kaq duket sikur keni merë, e tha Malko, nuk shkarkohet për Malko. Jo, dyshoj, nuk shkarkohet. Po, duhet një faktë të këtë si do tjetë sëllja e gjyqtarve, unë kam besim të kjo gjykatë, vendimet që ka dhe nuk kanë qënë të këqia, por edhe në një rëndësit madhe shkarkohet, apo shkarkohet nga aspekti politik, nuk ka përshkak sepse ati mandatin për disa muaj i përfundon gjithësësi nga aspekti ka të bëja zakonisho nga aspekti institucional ka një rëndësi dhe cila është rëndësi është rëndësia e seriositetit shtetit tonë. Neve kemi pasur një president i cili ka bërë ca gjëra shumë të rënda. Oke, mos djamin e më shumë. Shkarkimi i presidentit Metat, nëse do të ndodhë, do tjetë një shenjë apo një gurë prove që presidentët dhe pasardhësit e tij mos bëjnë gjëra të tilla, të anullojnë zgjedhjet, të bëhen palë me njërën palë, të bëjnë ato deklarata edhe kundër këtyre alatëve tanë kryesor që janë të skandaloze për një kryetar shteti. Faleminderit Topollaj, shumë shkurt, me një fjali. Në vazhdim e saj që tha dhe Fabiani, do thoja vetëm këtë që presidenti Meta në rast të nuk e di se çfarë vendimi do marrë gjykata kushtetuese, por çfarë do lloj vendimi, nëse do ta shkarkonte, do thoja që precedenti do ishte nuk po them pozitiv apo negativ, por do të ishte interesant. Për ta parë. Edhe në rastin konkret për sa i përket përgjegjshmërisë që do të kishin të gjithë ata, të cilët do ta zëvendësonin presidentin Meta dhe e fundit fare që ta mbyll, është që unë besoj nëse do ta pyetë zotin Meta fatikisht se si ka qenë si president, gjëja që do t'i thonte do të ishte që ai kostum, pavarësisht se ai u dobësua shumë, i qëndronte gjithmonë më ngushtë. Sepse normalisht nuk ishte pozicioni i tij, të paktën duke pas parasysh që i kafshë vërtet politikën pozitive në rastin konkret, ti terrenit në rastin konkret bëri një zgjedhje e cila doli për mendimin tim e dështuar. Pyetja më interesante është a do ta pranoj nëse shkarkohet Ilir Meta shkarkimin e tij nga gjykata kushtetuese, gjithsesi kjo mbetet për tu parë nëse do ndodh. Falenderoj, ka të pranishme, do të shihemi nesër, natën e mirë dhe mirupafshim.